Mirëmbrëma nderuar teleshikues, ja ku jemi takuar si çdo të premte live në Vision Plus në debat. Sigurisht kryefjala e politikës në ditët e fundit, në javët e fundit, por ndoshta edhe në ditët dhe në javët e ardhshme, do të jetë çështja e zgjedhjes së presidentit të ri të Republikës. Ka pasur një njoftim ende të pakonfirmuar zyrtarisht gjatë mesditës së sotme në lidhje me një takim të shumëpritur mes lidhit mazhorancës, zotit Sali Berisha dhe lidhit opozitës, zotit Edi Rama, por gjithashtu takime konsultime, shumë deklarata më së shumti boshe, por jo dhe aq ndonjëherë, dhe nga ana tjetër më së shumti takime mbrapa dyerve, mbrapa mesazheve, mbrapa celularëve, jashtë vëmendjes së opinionit publik. Gazetarët, mediat më së shumti mundohen të informojnë, më së shumti për shkak të zellit për të informuar edhe dezinformojnë, pasi nuk i kanë gjithë informacionet e duhura në duar, por gjithsesi një gjë është e qartë. Është ezauruar këtë javë raundi i parë nga 5 raundet për zgjedhjen e presidentit të Republikës dhe ditën e hënë në orën 10 do të jetë raundi i dytë në sallën e parlamentit të Shqipërisë. Për të diskutuar në lidhje me çështjen e zgjedhjes së presidentit, në lidhje me reformat integruese të vendit, kushtet e Partisë Socialiste që i ka bashkangjitur çështjes së presidentit, por edhe të tjera që lidhen pak a shumë me këtë çështje, do të diskutojmë sot me një panel me disa nga politikanët më të njohur të parlamentit shqiptar, me ekspertët më të mirë të Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste, por gjithashtu edhe me dy kolegë të mi, analistë shumë të njohur, pa humbur kohë, Arta Dade, deputet e Partisë Socialiste, ish-ministre jashtëm mbrëmje, faleminderit, mirë se erdhe. Kam Fatbart Kadillin, profesorin e Partisë Demokratike, një nga deputetët aktiv të kësaj partie, mbrëmje, faleminderit. Mirëseerdhe. Kam Bledar Çuçin, ekspertin e Partisë Socialiste, pranë komisionit të reformës elektorale në parlament, mbrëmje, Çuçi, faleminderit. Mirëseerdhe. Kam Uert Bylukbashin, profesorin e Partisë Demokratike, ekspert i kësaj partie pranë komisionit të reformës, gjithashtu shefi i kabinetit kryeministit, mbrëmje. Faleminderit dhe mirëseerdhe. Kam Aleksandër Çipin, analist i njohur, kryedirektorin e gazetës Shqip, mbrëmje. Faleminderit, mirëseerdhe. Dhe kam Çim Pekën, gjithashtu analistin e njohur, drejtuesin e emisionit Fakt në UTV. Mbrëmje Çim, faleminderit, mirëseerdhe. Zonja Dade, jemi pikërisht në këtë pikë të zgjedhjes së presidentit. Partia Socialiste ka hequr dorë nga katër kushtet, është vetëm takimi i zotit Rama në pritje me zotin Berisha për zgjedhur vetëm presidentin, apo të gjitha vazhdojnë të jenë akoma të bashkangjitura? Pikë së pari, më lejoni të bëj një sqarim, ose më mirë një saktësim. Asnjëherë ne nuk kemi artikuluar katër kushte. Ne kemi kërkuar një paket e cila duheshe zgjidhur për arsye se reforma zgjedhore, reforma parlamentare, ma di dhe çështja e imunitetit, kanë qënë të përfshira në 12 përparsit e opinionit Komisionit Europian rekomandimet për marjen nga ana e Shqipërisë të statusit vëndit kandidat, gjë e cila është artikuluar disa herë nga përfaqësuesit e këtij komisioni, madje përfaqësuesit më të lartë, u artikulua që të realizohej brenda datës 24 maj, pra përpara se sa të niste procedura për zgjedhjen e presidentit, dhe sigurisht e solli momenti që kjo të artikulohet si një paket, duke qenë që janë katër çështje, të cilat mirë është të zgjidhen me përfundimin e këtij sesioni parlamentar. Sigurisht ka një spekulim, ka dhe një dezinformim, sikurse e that ju, por në këtë rast jo nga media. Kjo është artikuluar edhe nga kryeministri i vendit, madje edhe para dy ditësh në parlament dhe në seancën për presidentin. Në asnjë mënyrë ato nuk kanë qenë të artikuluara si kushte. Padyshim që i konsiderojmë domosdoshmëri, duhen realizuar jo se i kërkon Komisioni Evropian, por për arsye se Shqipëria duhet të përmbahet angazhimeve të veta dhe në radhë të parë kjo i takon mazhorancës, e cila normalisht mban edhe përgjegjësitë më të mëdha për t'i përmbushur këto kërkesa të Bashkimit Evropian, por nga ana tjetër këto domosdoshmëri në mënyrë që të avancohen proceset e zgjedhjeve të ardhshme parlamentare, procesi i heqjes së imunitetit si një nga prerekuizitet për luftën kundër korrupsionit. Gjë e përfshirë edhe në raportin e fundit të Departamentit Amerikan të Shtetit dhe në një sër raportesh të tjera, pra vinë si domosdoshmëri jo vetëm e kërkesave të Bashkimit Evropian,
por edhe të realiteteve tona në vënd. Oke, pra janë domosdoshmëri dhe jo kusht. Absolutisht, dhe nuk do të thotë që këto pa tjetër të zgjidhen së bashku, por sigurisht letë përcaktohet të radha dhe tjetë pjesë e një procesi, por pa tjetër brënda këti sesioni parlamentar. Oke, Kadili, ka spekulim nga ana e kryeministrit në lidhe me këtë çështje? Nuk mund të bie dakord me termin spekulim nga ana e kryeministrit, por të mos e lëm në opinionin tim bie unë apo s'bie dakord, po të rim që nga letra e dërguar nga zoti Rama rreth një muaj më parë drejtuar partive parlamentare, kërkon për një tryezë midis partive për zgjedhjen e presidentit dhe aty vendos përsëri këto tre elemente të tjera për reformën parlamentare, reformën zgjedhore dhe çështjen e imuniteteve, të cilat në vetvete duke i lidhur me zgjedhjen e presidentit u duk qartë që ishin, si thua, mos i quash kushte, quaj çfarë duash, por ishin pjesë e panevojshme e një procesi i cili është tërësisht kushtetues. Procesi i zgjedhjes së presidentit është një proces natyrisht politik, por kalon nëpër hapa të përcaktuara shumë qartë nga kushtetuta. Dhe nuk mundet që një proces i tillë kushtetues ti mbivendosësh elemente të tjera për të cilat sqarojmë me opinionin publik. Jemi marrë vesh në nëntor të vitit kaluar, pra ka një marrëveshje politike mes palëve. Po, marrëveshje ka të mendon nëntorit. Kjo marrëveshje nuk ka falimentuar, nuk është shpallur ose nuk është denoncuar nga ndonjëra prej palëve. Dhe ti ta nxjerrish nga ajo marrëveshje dhe ta futesh në një marrëveshje tjetër të re, të kërkosh të rinegocosh një marrëveshje të re, kjo nuk është asgjë më tepër sa një tentativë që zgjedhjen e presidentit ose ta bllokosh nëpërmjet këtyre kërkesave të denaturuar në këtë rast, ose ta kthesh në një proces pazari dhe jo në një proces politik. Okej, ka pasur një çkuptim të denaturuara. Janë të denaturuara sepse janë të zgjidhura, janë të vendosura për marrëveshjet tona politike. Marrëveshja jonë politike e bë pyetjen të gjitha afatet, apo marrëveshja jonë politike, marrëveshja për sa kohë që nuk janë zgjidhur deri në 24 maj, çfarë duhet bëjmë? Marrëveshja jonë duhet i lëmë. Marrëveshja jonë politike e nëntorit ka parashikuar shumë qartë. Falni, a doni që të marrim statusin e vendit kandidat? Duam shumë, po mund t'ju kthej fare mirë përgjigje për të dyja. Të paktën të sqarojmë pyetjen e parë. Të sqarojmë pyetjen e parë. Do të kishe përfunduar reforma aqë vërtet është parlamentare dhe reforma zgjedhore. Marrëveshje për çështjen e reformave, qoftë parlamentare, qoftë në parlament, unë dhe ti. S'ka asgjë të keqe, është futur. Madje fakti, madje të lutem, përveç se një procesi politik, përveç është një paketë që duhet përfunduar. Ne jemi dakord që duhet përfunduar. Të lutem, pra, ju shtrohet një pyetje. Unë po ju sqaroj edhe një herë. Ne si palë politike, mbasi procesi politik, kemi një marrëveshje politike të nëntorit, të cilën sot me vendimet e parlamentit për ngritur komisione e kemi dhe ligjore. Dhe të duash ta denaturosh, pra ta zbresish nga ligji dhe ta kthesh të njëri. Marrëveshja ka edhe afatin përcaktuar. Jemi përmbajtur dhe kemi shtyrë bashkarisht afatin. Pra është futur në një rrugë, është futur në një rrugë, ta sqaroj lutem, është futur në një rrugë çështja e reformës parlamentare dhe asaj zgjedhore. Rruga nuk mund të jetë pa mbarim. Jemi në një komision bipartizan, në të cilin funksionojmë si mbas një vendimi të parlamentit. Ky komision kemi dhe përfaqësues që janë angazhuar. Prandaj kemi marrë dy përfaqësues kryesorë. Dhe kur unë përmend nga termi denaturim, është ta nxjerrësh pra nga parlamenti, pra nga institucionalizimi i parlamentit dhe ta kthesh edhe një herë në tryezë negociatash që për të vërtetën është një tryezë pazari. Okej, Bylykbashi, pyetja dhe le të themi kjo mënyrë diskutimi nga ana e opozitës lidhet ndoshta me një afat që u vu 24 maj. Në datën 3 maj ishte fyle komisioneri për zgjerim i Bashkimit Evropian dhe tha që është e mira që partitë politike të angazhohen që deri në datën 24 përfundojnë reformat në mënyrë që 24 ishte afati kushtetues për fillimin e procesit presidentit. Ndoshta kjo e ka bërë 24-ën atë datën limit dhe kufi. Pse nuk u përfundua dhe mund të përfundojnë si shta zonja date brënda këti sesioni parlamentar, para se edhe Bruxellit shkojmë e pushime verore? Në fillim këtu bë pytja nëse këto ishë, u diskutua nëse këto ishin kushta apo jo. Në fakt, do t'ishte shumë naive mos konsideroshin kushte. Ma di unë do thoja diçka më tepër, ishin barrikada. U vendosën 4 barrikada, më mirë themi 3, sepse një ishte vetë çështja për cilën ne diskutojmë sot, zgjedhja e presidentit. Si e si për të quar procesin, për të lidhur çështjet bashk dhe për të krijuar këtë tollovi që përpiqet kërkojë sot opozita. Janë të treja çështje, të paktën dy, pjesa e reformës zgjedhore dhe reformës parlamentare janë pjesë të marrëveshjes nëntorit dhe për cilën u vendosëm, ne kërkuam të vendosëm afate shumë qarta, në fakt që mjaft e vështirë për të përmbyllur disa afate në atë marrëveshje. Megjithatë, marrëveshja funksionoi. Funksionoi qoftë në planin e reformës parlamentare dhe atë reformës zgjedhore.
Në komunikimet më të fundit me ndërkombëtarët, konsiderohet reforma zgjedhore, puna e Komisionit të reformës zgjedhore, konsiderohet si mjaft e suksesshme. Dhe këtë e them me dinit plot gjithë këtyre komunikimeve. Pra, është një punë e cila ka trajtuar 95% së paku të rekomandimeve të dirit. Gjithashtu reforma parlamentare ne dim ku ka mbetur vetëm dy çështje, po çështjet e tjera janë të gjitha trajtuara gjithmonë në frymën asaj që rënë dakord. Për sa kohë ishte bëhesh fjalë për modele të që vinin nga Parlamenti Evropian. Çështja e imunitetit është një çështje që ka kohë që zvarritet nga Partia Socialiste. Të mersisht shumë kohë. Tureza e fundit është e tetorit të vitit 2011, ku Partia Socialiste mbështeti idenë e ndryshimit të kushtetutës, i cili ishte edhe propozimi që vinte nga ekspertët e Komisionit e Këshillit të Evropës. Partia Demokratike në fakt nuk e kundërshtoi. E kundërshtoi sepse e konsideroi si një taktikë Partisë Socialiste për mos ta bërë gjën. Dhe në fakt sot e kësaj dite është vazhdon zvarritja. Partia Demokratike, majoranca ka qenë shumë e qartë në këtë çështje. Sot tani si ta doni, me ndryshimin e kushtetutës pa humbur kohë. Por të gjitha u zgjatën, ne patëm kemi pasur të paktën rreth një javë kohë nga data 15 maj për të përmbyllur reformën dhe u fshuajtën të gjithë linjat e komunikimit me opozitën. Nuk refuzon të opozita të vinte dhe cilte propozime të tjera mbi ato të cilat shkelin rekomendimet të dirit, që kishë bërë opozita përpara. Po kështu, edhe mbas datës 15, pa pavarësisht ati deadline datës 24, që më pas doli dhe zëdhën si i Zotit Fyle dhe përcaktoi qartë për çfarë bësh fjalë për atë deadline, përsëri komunikimet ishin sporadike, një heshtje plot. E vetmja arsye ishte të merresh dhe kjo çështje dhe të futesh në procesin e. Pra ka pasur një zvarritje me koshiencë nga Partia Socialiste. Sepse është e vetmja. Pra unë e thashim në fillim, është një histori vendosje barrikadash. Vendosin barrikadat dhe pastaj kërkojnë me Partisë Demokratike ose majorancës i kërkojnë që ta lërojë rrugën. Është absurde. Taktik guerrile përpiqen ta bllokojnë gjithkohës në këtë formë. Në fakt, asnjë nga ato çështje të cilat ne diskutojmë nuk impaktohet, nuk ndikohet nga zgjedhja e presidentit. Vazhdojnë diskutimet, por asnjë nga ato çështje as ka pse të lidhet me presidentin, as mund ndikohet nga sa. Nga ajo, është e kot që Partia Socialiste tenton që nëpërmjet çështjes presidentit kap një zgjidhje momentit fundit për çështje që në fakt duhen zgjidhur me qetësi, me një analistë të ftohtë. Mund të zgjidhen brenda këtij sesioni? Absolutisht po, ato mund të ishin zgjidhur 3 javë më përpara, mund të zgjidhen nesër. A mund të vetëm një koment vogël? Okej, sigurisht do të me Lene Çuçit. Jo patjetër, sepse po, patjetër. Punët e ekspertëve sigurisht do t'ja ulojmë ekspertëve dhe jam e befasuar që zoti Bylibashi, si duke qenë edhe drejtori i kabinetit kryeministrit, ojë këshillon ky kryeministrin që opozita vendos barikada bën luftë guerrile. Më duket një fjalor i te i kaluar, që nga koha e luftës ftohtë dhe nuk kam parë asnjë metodë guerrilje, asnjë barikadë, madje ka një këmbgulje dhe një frikë, do të thoja, nga ana e majorancës dhe nga kryeministri, që të bëj detyrat që i ka lënë ose bëj Odiri. Dhe për fat, në këtë raport të fundit të zgjedhjeve të 8 majit, rekomandimet janë mjaft të qarta. Adresimi është bërë me seriozitet maksimal nga ana e opozitës, e cila është shumë e interesuar që ta bëjë këtë reformë, dhe sigurisht të mos bëjmë këtu sikur nuk e di as opinioni publik, as ndërkombëtarët, as partnerët që praktikisht i mbështesin të gjitha ato opsione që ka dhënë opozita, e cila ka hasur në një mur të ftohtë dhe mjaft të pakapërzyeshëm nga ana e ekspertëve të zotit Berisha, të cilët me sa duket vazhdojnë t'ja japin këto mendje, sepse në fakt edhe kur kanë qenë në OSB, po këto mend i kanë dhënë edhe për reformën e 2007-s, zoti Berisha. Të lutem se e lam çu sekonda, nuk e marr. Që tani unë nuk duhet se jam mora kohën. Jo, 30 sekonda vetëm, po se për sa për një seri. Po ta mbaroj çu. Kjo që do të kërkoja. Se kemi 2 orë kohë, vaje. Çu e kisha thënë ndërkohë, kisha mbaruar. Do të kërkoja pak më respekt për parlamentin dhe për opozitën nga ata që nuk janë fare as të zgjedhur. Nuk përfaqësoj një kabinet, po s'jam fare zgjedhur. Jo, është i kemi balancuar gjërat sot. Mos më seri. Askush në rolin e vet nuk ka. Askush nga ne nuk vjen në dyshim detyrimin që ka politika shqiptare
për të zgjidhur këto çështje, për të arritur pra një zgjidhje sa më të shpejtë natyrisht këtyre çështjeve, në radh par për interesin e vetë politikës dhe shoqërisë shqiptare, por natyrisht edhe për faktin, sepse jemi në monitorimin e ndërkombëtarëve dhe këto janë kërkesat të domosdoshme që ne duhet i përmbushim për të treguar që jemi një shoqëri demokratike. Por, që ti kthehem vetëm me një fakt të vetëm, me që u përmend opinioni publik këtu që di. Të lutem, të treguar se kush i boli pullut për treguar. Të lutem zonjë, unë s'u ndërpres. Është domosdoshme zotri, jo ti tregosh tjerëve. Se bolli ke treguar po tani fjalia ime ishte pak më gjatë. Ju thash ne do t'i bëjmë në radhë të parë për veten tonë. Zonjë, unë i thash ne në radhë të parë do t'i bëjmë për veten. Zonjë, ju thash do t'i bëjmë në radhë të parë për veten tonë. Një shtet në letër. Zonjë, ju thash edhe një herë juve dhe publikut që duhet i bëjmë për veten tonë si shoqëri. Ju thash që do t'i bëjmë. Do ta them gjithë më kështu. Monitorohesh nga këshilli. Të lutem. Ke marr presidentin dhe monitorohesh. Të lutem zonjë. Pak më tepër çfarë? Ky është absurdi. Të lutem pra të mbarojmë fjalën tuaj. Jo, nuk ke sa të opozitës për Zonjë, okay, ju mendimi tuaj dha, se unë mora leje 30 sekonda dhe nuk më la të flas. Po ky absurdi pra. Absurdi është diçka tjetër këtu, po ja u them edhe një herë. Ne këto do t'i plotësojmë radh para për veten tonë, natyrisht, monitorohemi për të treguar që jemi një shoqëri që meritojmë antarësimin në Bashkimin Evropian. Që të kthehem ke fakti nëse ishin apo jo kushte, ishin apo jo barikad, po i huazoj fjalën kolegut tim. Ju kujtoj ftesën e Zotit Patozi, i mandatuar nga kryesia e Partisë Demokratike ndaj Zotit Ruçi, janë takuar të dy përpara një jave për çështjen e presidentit dhe Zoti Ruçi vjen me 4 pika. Nuk vjen pra me presidentin, nuk vjen të flas për presidentin, po vjen me këto 4 kushte dhe biseda ndërpritet, sepse nuk erdhi të flasë për presidentin. Ky është fakti, prova më e dukshme që Partia Socialiste po e bllokon procesin. Dakor. Ruçi? Tash, nëse ato janë barrikada, atëherë Gavroshi bie jetë komisioneri fyle. Se në fakt nuk ka qenë kryetari partisë të opozitës që i ka thënë ato pika bashkë me çështjen e presidentit, po ka qenë komisioneri i fyle, madje edhe sot komisioneri i fyle, nuk e ka ndarë në asnjë moment agjendën për zgjedhjen e presidentit me agjendën tjetër, po aq të rëndësishme, ndoshta më të rëndësishme se kjo, që lidhet me përfundimin e reformave. Okej. Bylykbashi tha që ju jeni bërë pengesë ekspertët e Tashi, pa i ka mendimin e vetë, unë po them që ndrimi tonë. Ne kemi drafte të shkruara për pikat për cilat nuk kemi rënë dakord në mbledhjen e fundit të komisionit. Draftet janë aty dhe nuk kemi marrë asnjë kundër në draft apo një draft alternativ për dy çështjet kryesore nga ana e Partisë Demokratike. Kështu që ai pretendim unë mendoj që nuk qëndron, pavarësisht dhe diskutimeve jo formale në lidhje me çështjet, ne prapë nuk kemi arritur në pika të përbashkëta dhe mund të themi që negociatat vërtet është ashtu siç thotë zoti Bylykbashi që kanë ngrirë. Dhe pikërisht madje ato 4 pika shërbejnë për t'i thënë shqiptarëve që shiko, zgjedhja e presidentit nuk mund paralizoj të gjithë jetën politike të vendit. Por duhet që politika të zgjidhi në fakt detyra shumë të rëndësishme se sa emrimi në posën e presidentit të një personi caktuar, që janë reformat për cilat ka vënë barrikadën në fakt BE-ja për Shqipërinë. Dhe po nuk i hoqim ne këto barrikada, atëherë ne do rrezikojmë që të humbim prapë statusin e kandidatit në vjesh. Pra, është për herë të tretë. Pra, kjo është shumë e rëndësishme. Kështu që është e mundshme që brenda këtyre 2 muajve të 4 pika bashk, po është BE-ja që e nxit këtë debat. Asnjëherë po të shohësh zëdhënësat e Brukselit nuk i kanë ndarë çështjen e presidentit me çështjen e 4 reformave. Okej, okay, kanë ndarë shumë, kanë ndarë shumë sakt, fali dashur, sepse ka thënë ta mbyllni përpara datës 24. Pra mbyllini gjërat përpara datës 24 që të mos të lutem, që të mos konfundohen këto çështje me presidentin. E dëgjove tani, është një proces ju po doni ta dëgjoni çështjet, që çështjet, që çështjet duan që neve dashkemi të mbyllim fare është diçka pa sens. Dhe reforma zgjedhore do të përmbyllet në çdo rast. Reforma parlamentare gjithashtu me pak vullnet për të pranuar rregullat bazë të funksionimit të i parlamenti për mështë aktyra të një sken debatesh pa fund, pa efektivitet të parlamentit, gjithashtu dhe edhe për mbyllet. Qështë e imuniteti jam i sigur që nesër mbyllet, ka një draft të Këshillit Evropës të detajuar për ndryshimin e kushtet. Se nuk mbyllet në fakt? Sepse Partia Socialiste nuk do. Si shumë e thjeshtë. Në që mënyrë?
Ekzistojnë dy drafte. Një draft i Këshillit Evropës, i ekspertëve të Këshillit Evropës, një draft i ekspertëve të Euralusit, që të dy për ndryshimin për çështjen e imuniteteve, për ndryshimin e kushtetutës. Partia Socialiste i shmanget kësaj, i bishtnon kësaj çështje, duke thënë të shohim formulën, dhe në fakt një shumë interesant i referohet vetëm çështjes së të zgjedhurve. Në fakt, ajo që shtrohet për neve është imuniteti i politikanëve dhe i gjyqtarëve. Por duke referuar dhe disa deklarimeve të bërë nga përfaqësues gjyqësorit, natyrisht që u thash tetorit që ishte herët akoma për gjyqësorin, persona të cilët i rezonojnë edhe me burime goxhat prestigjioze, po themi brenda Partisë Socialiste, gjithashtu thonë që për gjyqësorin akoma nuk ka ardhur koha, e të gjitha kjo bën të kuptosh pse zvarritet, pse flitet për formulë në mënyrë të vagut. Sot kemi një draft konkret i cili neve sot mund të ulemi dhe të fillojmë ta ndryshojmë kushtetutën. Pra kjo, prandaj po ju jap këtë informacion nëse kjo i shërben audiencës për të kuptuar më qartë pozicionin e Partisë Socialiste. Por nuk diskutohet këtu për të mbajtur pa bërë këto reforma. Nuk ka diskutim. Me presidentin apo jo përpara, ne kemi një detyrë të cilë duhet ta përmbushim. Partia Socialiste thjesht do të avonoj ta çojë aty në atë pikë ku nuk vlen më çdo lloj ndryshimi. Kurse përsa, dhe ndesha të zhërënë e diçka, pavarësisht datët 24, vërtet ata shuajtën, Partia Socialiste i shuajt i kontaktet, por ma datët 24 kanë vazhduar negociatët. Në nivel, po themi, teknik, politik, por nuk kanë ndryshuar asë një pozicion në lidhje me pikat konkrete që neve i konsiderojmë, që shkelin drejt për drejt rekomendimet të Odirit. Dhe nuk janë dy qështje, si që u tha këtu, janë tre qështje, se është dhe qështja për t'ju përgjigjur rekomendimet të Odirit për aplikim e teknologjisë votim, të cilën sa po ja përmënd Partia Socialiste duke si kur i shkelin kalo. A mund të sqaroj pak qështjen e imuniteteve? Mirë, pastaj. Unë them që të lëmë retorikën edhe t'i kthejmë realitetit. Konkretisht. Që para 2009, zgjedhjeve 2009, grupi i Partia Socialiste ka bërë një deklarim edhe mbi bazë personale, përfshirë edhe mua që flasë, dhe kemi deklaruar që jemi të gatshëm të lëmë imunitetin parlamentar. A kusht? Dhe kjo ka qenë për para retorikës dhe propagandës që bën Partia Demokratike. Ti kthejmë realitetit. Në kushtet kur prokurori ka kërkuar heqjen e imunitetit, më lejonit kujtoj rastin e Zotit Mediu, të cilit parlamenti hoqi imunitetit, dhe Zoti Berisha ja dha prap duke e përfshirë në lista, ma di duke e bërë edhe antartë kabinetit, apo jo. Kemi një antar kabinetit që i ka rimar imunitetin, jo po të them sa falsitet ka në gjithë propagandën e tyre. E dyta, kemi tre deputet Parti Socialiste për shkak të 21 janarit, të cilve prokuroria kërkoj të hiqet imuniteti, parlamenti e bëri këtë gjest dhe rezultojnë pa imunitet. Pra, kush është më interesuar? Po të PS-së të tre. Kush është më interesuar që të mbahet me thonjë bas imunitetit? Opozita, që nuk i ka votat, dhe në çdo rast që votohet një heqje imunitetin parlament, është majoranca ajo që i bën votat për ta hequr këtë imunitet. Që që nuk ka pse ruhet opozita, në të rast që bëjmë ndryshime. Nesër e bëjmë ndryshime. Kryeministri, në seancën e fundit, kryeministri tha sillen edhe sot mbasdite bëjmë seancë dhe e votojmë ndryshimin e kushtetutës. Bëjmë një histori shumë të shkurtër, shumë shpejt, për çështjen e imunitetit. Që në vitin 2004, Partia Demokratike ka bërë propozim për lënën imuniteteve, ishte në opozitë. Nuk u pranua nga majoranca atëhershme e majtë. Në vitin 2005, kemi marrë iniciativë ligjore, brenda hapësirës e kishte në atë kohë, në mungesë të konsentit nga Partia Socialiste, të cilën e rrëzoi gjykata kushtetuese. U mor një opinion, po mbi atë instrument ligjor që ne zgjodhëm, vendimin e kuvendit, ndryshimin e rregullores, nga Këshilli i Evropës, i cili nëpërmjet Komisionit Venecës propozonte kalimin me 3/5. Pra Partia Socialiste nuk e dha përsëri konsentin edhe mbas rekomandimit të vitit 2006. Në vitin 2009 përsëri u bë një përpjekje nga ne me një instrument fal 2010, me një instrument po të ngjashëm ligjor, duke patur parasysh dhe rekomandimet e Këshillit të Evropës, përsëri u refuzua dhe Partia Socialiste i ka ndetur të paktën në retorikën e vet, i ka ndetur në retorikën e vet, të lutem. I ka ndetur me retorikën e vet ka thënë duhet ndryshim kushtetues. Pra një forcë politike që ka të paktën 5-6 vjet që thotë duhet një ndryshim kushtetues. Po çedojmë nga opinioni ynë në tetor të vitit kaluar duke thënë, "Okej,
ja ku i keni dy rekomandime, sillini ti të ndryshoj. Mirë, pra ju të dy palët thoni okay, hajde të zhvillojmë. Propozimi është ky, ne kemi pas propozim tjetër. Ne kemi pas propozim tjetër, ne kemi bërë dy herë. Dhe Partia Socialiste që ka këtë propozim dhe ka këtë filozofi, nuk e sjell, edhe pse është kërkuar në seancën e fundit publikisht, sillni sot mbasdites. Okej, ne do të bëjmë çka kërkoni ju. Ju duan çështje për pazar, është shumë e thjeshtë. Nuk mund bëni çështje për pazar. Ne duhet ulemi dhe të mbledhja në një qese me rushe me vezë është për të bërë pazar, zotëri, nuk është për të bërë zgjidhje të problemeve. Pega, besoj se tema kryesore është zgjedhja e presidentit. Sigurisht. Është duke referuar edhe artikulimit që bëri përfaqësuesi ligjor i opozitës për reformën zgjedhore dhe parlamentare se zoti Fyle edhe sot ka artikuluar katër kriteret. Stefan Fyle sa herë të dalë të flasë për Shqipërinë, katër kriteret do artikulohet sepse është komisioner i zgjerimit. Do kjo atë është pjesë e barrikadës. Kush është pjesë e barrikadës? Zoti Fyle. Pjesë këtyre. Tani ju habiteni që Stefan Fyle, komisioneri i presidentit. Ai del fjalë për presidentin. Jo, nuk ka lidhje. Ju sa zgjuesosh për presidentin, ju shpreh pak më parë, nuk e ndan agjendën nga katër. Nuk i bashkon. Fakti që momentalisht në Shqipëri po zgjidhet presidenti, edhe në këtë kohë komisioneri i presidentit del dhe flet për katër kriteret, komisioneri i presidentit sa herë të dalë për këto kriteret do flas, sepse kriteret që ka vendosur Bashkimi Evropian për Shqipërinë janë kriteret që komisioneri Fyle do t'i kujtojë Shqipërisë gjithmonë. Por ta aludorës se zoti Fyle doli sot, sa mbaroi. Do të flasim ne thotë. Po kjo është paradoks, më kupton. Do të thonë, të flasim Brukseli për ne, për çështjet kryesore tona dhe ne s'duhet të flasim këtu. Paradoks është. Pra ne na quajmë barrikadë. Jo, jo, paradoks nuk quajmë barrikadë. Unë nuk jam për atë, ta mbaroj. Paradoks është, nuk jam për atë që shpreh të fasusi i majorantës që janë barrikadë. Por paradoks është të mundohesh të bashkosh deklaratën e komisionerit për zgjerimin, i cili të kujton kriteret me zgjerjen e presidentit, ky është, s'po them paradoks, por është abuzim. Sepse sa herë po ta ripërsëri, sa herë që nuk ka rreshtim, ulçim, nuk ka rreshtim. Po po them pra, nuk është abuzim. Nuk janë lidhur. Por sa jesh në një material, ta përshpejtoj edhe ne mund të kemi një material. Të po të zotot që janë të lidhur me të ndërtuar. Pra fakti e zoti Fyle flet sot për politikën e majorantës që ka lidhje me zgjedhjen e presidentit me. Atëherë, meqense jemi dakord, meqense jemi dakord, mos abuzojmë me kohën e deklaratës. Po e rithekësoj, sa herë që komisioneri Fyle do të dalë flasë për Shqipërinë, për kriterë do të flasë. Dhe në fakti që ai fletë sot, kur Shqipëria është një proces presidenti, ti nuk mund të bashkosh, do mëzëshmërisht, dhe kratën sot të Fyle, i cili po i bashkon këto kriterë me zëjën e presidentit. Kjo është abuzimi. Tjetra, ta mbaroj. Jo, me që do është trim logikë, më po thëmë kaqë, zoti Fyle, tha, data 24 është limiti fundit i reformës zgjedhore. Por nuk është bunker. Pra, që do të thotë? Logjikisht, më fal për ta mbaruar. Logjikisht do të thotë që mbas 24 jeni të djegur, më fal. Jo, po mbaroj tani. Por nuk është logjikë, pra, mbas 24 jeni të djegur thotë ai. Për reformën zgjedhore. Ai po ta thotë tani se ai pra tha, shikoj tha. Meqense nuk je kënaqur me zotin presidentin, nuk duhet zgjidhja presidentit do të shoqërohet. Ju mendoni se zoti Fyle përfaqëson që ndem në Partinë Socialiste dhe nuk e përfaqëson zoti Ruçi? Atëherë po citoj Gramoz Ruçi, emisionin tim përpara letrës së zotit Rama. Zoti Ruçi u shpreh. Duhet të ishin bërë reformat, por nuk mund t'i kushtojmë me zënë presidentit. Sigurisht. Edhe unë këtë thashë nuk duhet apo jo. Edhe ju. A e thash tani? Absolutisht. Do të vazhdojmë deri në fund të sesionit. Kjo është absurdi. Ato i ka interpretuar si kushte majorancë. Po. Ta marrim në takimin për presidentin, përse vihet me kushte të tjera. Në momentin zoti ka ditë, në momentin që dy përfaqësues kryesor të opozitës nuk i bashkojnë dhe nuk i vendosin si kushte, apo si kriter që duhet zgjedhur në këtë moment, pra nuk zgjedhet presidenti. Pa u zgjedhur. Pa u miratur këto kriter. E ke dëgjuar në prononcim qoftë leadershipit, qoftë profesorë politik. Pse ma lidhën deklaratën socialiste? Pse ma lidhën deklaratën me Stefan Fyle? Pse ma lidhën deklaratën me zotin Fyle në këtë kohë? Më thonë edhe zoti Fyle jotën partisë. Jo, ta lidha për të ilustruar që katër pika që ka thënë Partia Socialiste. Nuk është gjë rreth, nuk është barrikade Partia Socialiste, po është barrikade BE-s. Kemi tre deklarata të Gramoz Ruçit brenda një jave. Para një jave nuk mund t'i bashkojmë me zënën e presidentit. Shkoni ta kemi me zotin Patozi pas letrës publike të zotit Rama promocion do thotë t'i bashkojmë me zënën e presidentit. Pas kësaj ja zonja Dade sapo tha zonja Dade që nuk mund bashkohen me zënën e presidentit. Po, patjetër po. Pra, që mund bashkohen dhe zonja Dade u shpreh duhet të miratohen mundësisht brenda kësaj legislature. Kjo është diçka më e kushtuar. Po, pra, është diçka më e kushtuar. Jemi në përderisa jemi në një moment kur përfaqësues të opozitës nuk i bashkojnë me zënën e presidentit, por zonja Dade sapo u shpreh që duhet të miratohen brenda kësaj legislature, besoj që është momenti të flasim për presidentin. Gjithsesi drejtuesi i emisionit është zoti Pes. Fakt, unë kam përshtypjen se pjesa e debatit po futet si një çështje e dytë në raport me atë që është
në interes të publiku dhe të audiencës. Zgjedhja e presidentit, pozicionimi palve dhe në mënyrë të veçantë, e curia e mëtejshme e këti procesi. Deri në momentin e tanishëm, ka një pretendim zyrtar nga opozita për të sendërtuar dhe naturisht investuar një proces dhe naturisht jo për të krijuar një skem për gjetjen e një emri i cili mund të jetë njërës palë, apo si, mund të jetë si, një protagonist. Si pa jetë në këndërshtimin tuaj kjo skem dhe fillojmë diskutimin. Debati dhe sidomos përqasja e çështjes mbetur të reformës zgjedhore në kontekst me procedimin e mëtejshëm për gjetjen e presidentit, ka përshtypjen se është një këngë e vjetër me partitur të re. Problemi që është sot edhe në qendër të vëmendjes së opinionit publik, lidhet me çështjen e presidentit të Republikës. Ka një pretendim të pohuar në mënyrë konsistente nga opozita shqiptare, që kërkohet një president dhe më së shumti një proces i cili të gjeneroj një konsensualitet institucional. A është ky një proces? Kjo që bëndodhë? Është proces? Panët deri tani, sidomos opozita zyrtarisht nuk e quan të tillë. Ndërkohë që shumica pa dyshim që e quan të tillë, sepse ka ndërmar një procedim të komunikimit, të negocimit dhe në mënyrë të veçante, edhe është një hap më para për deri sa ka nxjerrin në mënyrë zyrtare dhe, le të themi, në konceptin institucional si një aleancë, një kandidat, që është rasti i zotit Zaganjori. Ndërsa opozita praktikisht është kapur pas kazusit që ky është një propozim i ardhur nga aleanca në qeverisje dhe është në këtë këndvështrim është një individualitet i një anshëm për pretendimin opozitar. Por, opozita zyrtarisht nuk e konsideron një proces. Jemi në proces Shqipa apo jemi në loj akoma? Unë mendoj që jemi në të dyja së bashku, sepse praktikisht është një loj, sepse nëse i bëjmë një analizë më të holësishme, mënyrës e si ka vepruar opozita dhe sidomos spektri i aleancës qeverisë që përbën shumicën parlamentare në vend, unë mendoj që kjo është një loj. Pse e them këtë gjë? E them këtë gjë sepse në takimin e realizuar me 22 partnerëve kryesorë të vendimarjes për çështjen e presidentit te tryeza e partive aleate në qeverisje, përkatësisht me zotit Berisha dhe zotit Meta, një nga batutat apo le ta quajmë adresimet artikuluse të zotit Meta në adres të zotit Berisha ka qënë, pse nuk i mbyll punët? Dhe kjo është një batut që u publikua në gjithë shtypin shqiptar dhe që i referoj këti takimi që ishte takimi mandatuar, sepse kishte një delegacion të LSI-s për bërë një delegacion i të PD-s. Kjo ju bënd që të mendoni që është loj dhe jo proces? Jo, kjo më sill në arsyetimin e ati pasajit të debati që u zhvillua nga përfaqësuesit politik në këtë panel. Pra, kishte një pretendim nga ana e zotrinjve të shumicës që tha që nuk është mbajtur e blokuar reforma për llogari të çështjes presidenciale. Ndërsa nga dy zotrinjtë e opozitës u solli argumenti për kundër. Okej. Bardhi, jemi në loj, jemi në proces apo shkojmë drejt një presidenti konsensual, drejt një presidenti të PD-s apo diktohet nëpërmjet skemave të ndryshme të politikës shqiptare një le të themi djegje rast pas rasti derisa të shkojmë tek raundi 4 ku do bëhen 71 vota kështu me radhë. Çfarë po ndodh që njerëzit ta kuptojnë? Ne sot jemi në momentin që kemi kaluar 1/5 e procesit kushtetues. Pra jemi në proces nga ana kushtetuese. Partia Demokratike dhe majoranca kryesisht është treguar shumë e kujdesshme që të shmang proceset politike ose para politike përpara datës që fillonte dhe themi momenti kushtetues në cilin e duhet flisim për presidentin e ri. E para për respekt kushtetutës, e dyta dhe nga ana etike, sepse kemi një president detyrë. Në momentin, dy ditë për para se të fillon të kjo afat kushtetutës, data 24 maj, Partia Demokratike ka bërë mbledhjen e kryesisë, ka përcaktuar, ka mandatuar tre përfaqësues, kryetarin, nënkryetarin dhe një antar të kryesisë, të cilët kishin mandatin për të negociuar natyrisht brenda spektrit të majorancës në radhë parë. Ju kujtoj diçka që në majorancë ne kemi një marrëveshje me partinë me Lëvizjen Socialiste për Integrim, e nënshkruar që në vitin 2009, që këto dy forca politike, si që merën vesh për mënyrën e ndarjes së përgjegjësive të qeverisjes, merën vesh edhe për një çështje shumë të rëndësishme. Të dyja së bashku me konsensus do të zgjedhin kandidaturën për president, pra do të thotë presidentin e vendit. Duke ditur që paraprakisht kemi një ndryshim të kushtetutës që i lejon majorancës edhe me shumicën e thjesht të ketë një president të sajnë. Duke patur parasysh gjithë zhvillimet e viteve të fundit, pra 2-3 viteve të fundit në politikë, majoranca kryu detyrimin brënda vetës, partneritetin brënda vetës, PD, LSI dhe dy
antarët e tjerë të përfaqësues partive të tjera të koalicionit dhe në këtë moment ka kërkuar kontaktimin me Partinë Socialiste. Pa arritur në emër akoma. Pa arritur. Po për çfarë? E ka për të folur për presidentin, shkëputur nga gjërat e tjera. Për gjetur një kompromis për të arritur një president procesual apo çfarë? Pikërisht për këtë. Duke ka përzyer pra nga marrëveshja e vet, u ra dakord në radhë të parë që të zgjedhim një kandidaturë që kalon sa sinqert është majoranca. Majoranca që ju po thoni. Ja japun përgjigjen. Majoranca ra dakord mes vetes që të zgjedhim një president nga gjyqësori mundësisht, nga fusha e diplomacisë apo nga drejtësia në tërësi, pra nga ligjet, nga eksperjenca ligjore. Duke ditur që një nga detyrat më të rëndësishme funksionale të presidentit është roli që ai ka në drejtësi dhe natyrisht marrëdhëniet ndërkombëtare. Me këto tre fusha vajti në takim me zotin Patozi, zoti Patozi me zotin Ruçi. Dhe kur zoti Patozi prezanton kriteret mbi të cilat ne themi do zgjedhim një kandidaturë, pra që është konsensuale në thelb, pra del nga politika, ne kemi hequr dorë nga një kandidaturë politike, po e kërkojmë përtej politikës jo, për t'u përgjigjur. Jo, kandidat PD. Gjithë sensibilitet, jo, absolutisht po flasim për një kandidaturë nga drejtësia, nuk është ose nga diplomacia. Dhe në këtë moment, në vend të përgjigjes, a jemi apo jo dakord për një procesi, dhe procesi është edhe ky, kur takohen kryetarët, nën kryetarët e dy partive. E konsideroni gjë pozitive faktin që keni dalë nga politika? Dhe në vend, jo, kjo është një çështje tjetër do i kthehemi po doni, por po flasim për procesin. Kryetari i grupit parlamentar socialist, në vend të një komenti apo përgjigje për këto tre fusha, nga të cilat do të zgjedhin bashkarisht kandidatin, flet për tre kushte tjera. Dhe thot, ne nuk diskutojmë pa u zgjidhur këto gjëra. Dhe ndërpritet takimi. Kthehemi përsëri ju sjarroj procesin edhe për informimin publikut. Kthehemi përsëri majoranca brenda, po themi familjes vet, diskuton çështjet e kandidaturës, bien dakord për kandidatin, nuk e shpallin publikisht, ja kërkojnë takim zotit Ruçi. Zoti Ruçi nuk pranon takimin, thotë takohemi nesër, nesër më nisë votimi. Lihen sinjale që kandidaturat po zgjidhen, pra dalin zëra në media, i kërkohet përsëri takimi, thuhet zotrinë kemi arritur në kandidaturë dhe ju duam t'ju japim kandidatin, nuk pranohet përsëri. Atëherë majoranca e ka kryer detyrën e vet brenda vetes dhe brenda asaj që mund të quhet përpjekje për një proces gjithëpërfshirës, konsultativ dhe me opozitën. Dhe jemi sot në këtë realitet që po funksionon. As opinioni publik, as ai ndërkombëtar nuk është se janë befasuar me gjithë ecurin e ç'po ndodh aktualisht në Shqipëri. Gjithçka buron nga koncepti i mangët i majorancës dhe i liderit saj për kompromise, për negociata, pra po të shikosh ecurin në 20 vjet të zotit Berisha, të Berishës së parë president, apo të Berishës së dytë kryeministër, apo madje kemi edhe një të tretë si lider i opozitës nga periudha 97-2005, zor se gjen një rast të shënuar që ka ofruar kompromis. Normalisht kur jeni majorancë, të duhet ta bësh këtë, nëse realisht si mund të ishte aktivitetin e shoqërisë demokratike. Si mund të ishte ai moment ajo sjellje që krijonte idenë që kërkon ose afron kompromis. Më lejoni t'ju kujtoj standardin e vendosur në 2002-shin. Meqense opozita e atërshme pati kontestuar rezultatin e zgjedhjeve të 2001-shit, sigurisht ishte një taktikë elektorale e cila ndoshta nuk i jepte legitimitetin e plot parlamentit asaj kohe që të zgjidhte presidentin. Pavarësisht se kishte votat. Pavarësisht se kishte votat. Majoranca asaj kohe nuk e jepte. Majoranca asaj kohe në raportet e ndërkombëtarëve. Ka dhe një deklarim të ndërkombëtarëve që nuk duhet të shfrytëzoni. Ka tani plutë ndaj. Ka një deklarim konkret. Ka një rezolut parlamentit evropian e cila konkret cënonte. Po ne kemi qenë duke lexuar, nuk ka rëndësi se ku kemi qenë. Ti ke lexuar nga jashtë. Kemi lexuar deklarata të qarta që kanë thënë të mos përdori shumicën e cilësuar as për kohë. Zotëri, më lejoni ta ndaloj tani, atë po them. Pra, pavarësisht nuk ishte vullneti juaj, ëh? Pavarësisht që sa ishte vullneti juaj. Nuk ishte vullneti juaj. Nuk ishte legitimitet dhe majoranca asaj kohe, duke patur një vizion të qartë edhe për konsensusin që e jep normalisht majoranca, s'mund të japi konsensusin opozita në asnjë rast. Dakord? Kur gjërat debatohen edhe vinë në një pikë siç ka ardhur procesi i zgjedhjes presidentit. Atëherë u vendosi standard. E propozoi opozita kandidatin për president, ne i dham okay dhe e votuam. E propozoi majoranca. Personalisht, kam votuar kandidatin tjetër, zotin Mejdani, i cili mori 20 vota, sepse nuk më dukej shumë normale që në emergjencë dhe në nxitim të marrim një president. Megjithatë, dua të them dhe të vlerësoj punën e presidentit Mojsiu,
i cili vërtet e ka kryer me mjaft dinjitet detyrën si president i Republikës. E njëjta gjë u bë edhe për prokurorin e përgjithshëm, sepse dihet që presidenti i Republikës ka disa detyra shumë të rëndësishme në emrimin e prokurorit përgjithshëm, por edhe të kreut të shërbimit informativ, për cilën vazhdimisht Sali Berisha ka qenë shumë i interesuar që ta vëri në sqetull dhe në kontroll, madje deri në atë pikë saqë u krijua dhe shqetësimi i sekretarit përgjithshëm të NATO-s, i cili vizitoi Shqipërinë për 3 orë në mënyrë që të tërhiqte veshin majorancës, mos ndryshonte ligjin për shërbimin informativ. Më duket se këta janë zhvillime që ne i kemi prekur me dorë. Zonja Dade foli për... Okej, në rregull. Vim sot dhe bëhet një sipas tyre proces. Për mendimin tim, procesi as ka filluar dhe të shpresojmë që mund të filloj këto ditë. Si duhet të ishte një proces? Sepse nuk mund të bëjë dialog me majorancën brenda vetes. Ashtu si kurse kam bërë dialog se Bardhi e modifikoi pak, po e nisi ta thonte, siç ka ndarë tortën e qeverisjes me 20%-shat, që kanë hequr edhe të PD-s për të vënë të LSI-së. Kshu i kanë bërë marrëveshje, dhe këto janë marrëveshje që bën majoranca për qeverisur vendin. Atëre vim ke letra që kryetari i Partisë Socialiste i ka dërguar të gjithë kryetarëve të partive parlamentare, por kryesisht atyre që kanë një rol për të luajtur në zgjedhjen e presidentit. Nuk kemi marrë asnjë përgjigje dhe nuk e di se si e gjykon Zoti Kadilli, uljen e nivelit për bisedimet me përfaqësuesit e Partisë Socialiste. Sepse unë e kuptoj që të takohen kryetarët e grupeve respektiv parlamentar për të përgatitur një takim të një niveli më të lartë. Në qovë se Zoti Berisha i bëri takimet për presidentin e Republikës, me gjithë kryetarët e partive, ma dje edhe të ca partive që kanë marrë vota nga ne, edhe kanë ardhë ke ju, si që është rasti i Zotit të Shpëtimi Drizit, dakord? Êshtë një parti parlamentare. Takoj edhe një kryetar të partisë koalicionit opozitar, si që është rasti i Dules, dhe nuk ka dënjuar deri më sot, nuk ka kurajon që tulet me liderin e opozitës dhe të zgjidhin problemin e presidentit konsensual, kërkesë që vjen edhe nga partnerët ndërkombëtar. Kujtoi Zotin Arvizu që tha do të dëshironim që të zgjidheshe që në raundin e parë presidenti i Republikës. Kujtoi të gjithë prononcimet e përfaqësuesve të nderuar të shteteve më të rëndësishme të Bashkimit Evropian, që nga ambasadorja gjermane, por dhe një numër ambasadorësh të tjerë, dhe kujtoi sigurisht edhe vetë prononcimet e komisionerit të përzgjerimit, Zotit Fyle, i cili e ka bërë të qartë frymën e kushtetutës. Dhe derisa janë 3 raundet e para me 84 vota, kushtetuta e ka të qartë që kërkohet konsensus, sepse një majorancë e caktuar, siç është rasti i majorancës aktuale, nuk mund t'i garantoj 84 votet, nëse nuk do të ulet në bisedime me partin kryesore, pra me Partinë Socialiste, dhe aq më tepër që kjo parti tani, apo jo, ka gati gjysmën e parlamentit. Dhe ju nuk e zgjidhni dot presidentin nëse doni që realisht Shqipëria të ketë një president konsensual. Shumë dakord. Ky proces që keni bërë ju dhe që e tundni me të madhe tani takimin e patozit me zotin Ruçi, po ju s'mund ta asnjëherë një përgjigje për këtë. Jo, s'ka nevojë se ja pata përgjigje. S'ke, je shumë i paduruar që të më dëgjosh. Po kemi një orë emision dhe ju nuk na thoni akoma pse vajti me 4 kushte dhe nuk vajti me komente për kushtet nëse zoti kupton. Se vajti në takim për presidentin. Zoti Ruçi shkoi për presidentin dhe vajti me kushte. Nuk vajti fisë për presidentin. Ne vajtim për presidentin. Më jep një përgjigje pse zoti Berisha heziton dhe nuk ka kurajon, po ka frikë të takon Edi Ramën. Po ja u sherë shumë thjesht. Dhe të zgjidhi problemin e presidentit konsensual. Do përgjigjeni po ju për pikën tuaj. Dhe ju vetëm keni njoftuar dhe ju mandje nuk patët as kurajon që ta zyrtarizoni këtë kandidaturë. Patjetër, patën vetë përmbajtje. Nuk patët kurajon që ta zyrtarizoni. E do gjithë raundin e parë pa kandidaturë. Është vetë përmbajtje. Gjithatë duat ju them. Ti jemi qartë është vetë përmbajtje, jo mungesë kurajon. Opozita ka shënuar një hap dhe pret me durim, pret edhe me pjekuri, që ashtu sikur se u toroqët nga kandidimi. Tani zonja do të bëj një pikë se keni vënë 3 pikë dhe nuk po vini pikë ta bëjmë debat. Nuk do të dëshirojmë një pikë shumë të shkurtër në rendin e saj. Po zonja kemi një tërheqje nga ana e Berishës, sepse deri para një jave
thonte që do vëmë një nga personalitetet antarë kryesisë të PD-s. Pra ai ka bërë një hap mbrapa. Po, por nuk kemi shkuar presidentin procesuar. Kështu që unë nuk do të flas fare për individin. Shumë do të flas shumë shkurt sepse është rreth zonë mbi bashkë. Të lutem zonë, veri një pikë. Ju e keni pozuar si kandidat. Po dakor, ne kemi filluar tani dy veta takime. Sepse nuk kemi ardhur akoma. Se kemi ardhur flasim dhe ne, jo vetëm të ligjëm. Problemi është që të lutem pra tani. Zonja Dade, shumë thjesht nuk ka rënë. Jeni kontradiktorë në fillim të zonja Dade. Nuk mund ta kërkojmë ajo. Kjo ligjërat shumë e gjatë zonja Dade fillon me sulm kundër personalitetit kryeministit, duke thënë ky s'dit bëj lëshime, s'dit bëj kompromis. Absolutisht është e vërtetë. Të lutem, të lutem. Referoju gjithë karrierën. Dhe e mbyllni. Referoju. Dhe e mbyllni ligjëratën tuaj që nisni duke thënë ai nuk ditë bëj lëshime, duke thënë sapo ka bërë një lëshim. Vetëm nëse detyrohet. Mbyllni duke e nisni duke thënë s'dit bëj lëshime. Vetëm nëse detyrohet në gjuhën e lutem, të lutem. Të lutem vesh ai që të lutem zonj, e nisni duke thënë ai nuk ditë bëj lëshime, dhe e mbyllni. Zonj, s'ka kuptim kështu tani. S'ka kuptim. E nisni duke thënë nuk ditë bëj lëshime dhe e mbyllni duke thënë sapo bëri një lëshim. Argumenti është shumë konkret. Ne kemi hyrë në procesin. Po pra ky quhet lëshim. Po pra, u detyrua. Ore, ky quhet lëshim dhe është lëshim prej një buri shteti nëse e doni, sepse i ka vota majoranca dhe ka përzen kufit e vetvetes majoranca për të përgjigjur sensibilitetet e tua. Lutem, mund të vërtet. Është shumë e thjeshtë. Procesi për zgjedhjen e presidentit është kërkuar një takim midis dy përfaqësuesve të grupeve parlamentare. Ne vajtëm me kritere për presidentin, nga pala tjetër vjet me kushte. Ka takuar kryeministri partit parlamentare. Nuk është faji kryeministrit që kryetari partisë tjetër nuk është në parlament. Dhe në fund fundit është një proces kushtetues, lutem. Është një proces kushtetues dhe si i tillë bëhet në parlament. Dhe nuk mundet të zvendësojmë parlamentin dhe negociatat parlamentare të zvendësojmë me pazar si shkërkon zoti Rama. Nuk mundet që procesin kushtetues për zgjedhjen e presidentit, qoftë edhe me dëshirën e mirë, qoftë edhe me dëshirën e mirë për ta bërë konsensual, nuk mund zvendësohet, nuk mund zvendësohet. Të lutem prezoj, nuk mund zvendësohet. Ka kryetarin e partisë. Unë mund të përdasë më fort. Nuk mund zvendësohet ky proces kushtetues parlamentar të zvendësohet me pazare që kryetari i Partisë Socialiste kërkon me çdo kusht i bëj, duke ardhur në kryezën e presidentit, jo për kriteret me të cilat do zgjedhim një president, qoftë ky dhe konsensual, qoftë ky dhe jashtë politikës, po vjen me një paketë gjoje apo me kusht apo me barikadë si duash ta quajmë sot, të cilën e do barikadë për pazare. Ai vjen për pazare, se nuk ka asgjë tjetër për të biseduar. Po që pazare, ku konsistojnë pazare? Atëre pse vinim me kushtet tjera? Pse nuk vinim flisni për kriteret e presidentit? Kriteret e presidentit e në kryesisht. Zonja Dade tha që zoti Berisha nuk ditë bëj kompromise. Unë pak në 10 vitet e fundit maj më disa nga marveshjet më të mëdha që i ka firmosur zoti Berisha. I ka firmosur me zoti Nanën 2002-shin dhe unë e din detaj se si është ardhur tek ajo marveshje dhe se si është vënë firma e dy njerëzve më të fuqishëm të politikës shqiptare të së kohë. Ishte në opozitë. Dhe nuk është se lëshoi Partia Socialiste. E di shumë mirë. Ka mundësi ta lëshoi opozita? Atëre zonja Dade, unë ju a them. Nuk lëshon opozita. Atëre me që jemi për herë të parë neve, më fal. Me që jemi për herë të parë bashkë këtu në studio, do bëjmë paktin që do flas unë dhe do më dëgjoni dhe unë do ju dëgjoj kur ju flis. Sigurisht po e keni gatë. Në rregull. Atëre, ajo ja futën këmbët në një kputc majorancës, por në fund e kuptoi që ishte rruga më e drejtë për bërë marrëveshje. Tani s'ka kanë futur akoma. E ka firmosur me zotin Nan. Ka firmosur me zotin Meta që është marrëveshja e koalicionit kjo që është sot. Përfshirë çështjen e presidentit. Ka nënshkruar, ka bërë marrëveshje, pa nënshkruar marrëveshje historike për ndryshime themelore të kushtetutës me zotin Rama. Unë jam në dieni të detajit për shkak të rolit në negociata. Marrëveshje shumë e madhe. Përfshiu dhe presidentin, jo vetëm sistemin zgjedhor, presidentin dhe dy mocionet. Një marrëveshje e cila si leitmotiv të saj kishte të japim shtetit një stabilitet i cili është i nevojshëm për prosperitetin e tij në 15-20 vite të ardhme. Të japim një sistem i cili nuk abuzohet, sistem zgjedhor që nuk abuzohet, të japim një dispozit për zgjedhjen e presidentit që nuk përdoret kundër qeverisë, por përdoret për zgjedhur presidentin, se ky është qëllimi i kushtetutës, dhe të japim dy mocione efektive, besimi apo mosbesimi, në mënyrë që të përdoren kur është e nevojshme për të rikompozuar skenën. Po e gjithë kjo për stabilitet, jo për ta sjellë për ta futur në tordhi. Tani neve jemi eksakt tek një marrëveshje tjetër historike apo neve tani jemi eksakt në atë që parashikon kushtetuta. Atë që parashikoi marrëveshja politike, më fal, marrëveshja politike e vitit 2008. Do ta nisim me 3 raunde votimi me shumicë cilësuar. Kjo ishte marrëveshja me zotin Rama.
dhe është në marrëveshja statutën marrëveshje apo marrëveshja është bërë, ka thënë zoti Berisha, marrëveshja është bërë në nivele mjaft më të ulta se sa për te kushtetutës do kemi marrëveshje politike tani. Marrëveshja ishte që të fillohet me konsensus, por kushtetuta kërkon president. Nuk e kërkon kushtetuta, e kërkon vendi. Kërkon president. Përjedhojnë neve sot kemi dhe një element shumë të rëndësishëm që thotë votimi quhet i kryer edhe kur nuk kandidat. Pra, qëllimi është të zgjidhet presidenti, por qëllimi është ta zgjidhim mundësisht me konsensusin më të gjerë. Dhe pikrisht, juve ne të gjithë këtu e dim, edhe teleshikuesit e din pozicionin e qartë për muaj të tërë kryeministit Berisha që thoshte do të jetë një nga figurat e larta drejtuese të Partisë Demokratike. Pra, qartasi kandidaturë politike dhe drejtuese. Edhe zonja Dade e pranoi që kryeministri Berisha është tërhequr dhe do të bësh tërheqje. Ishin konflikt me marrveshjen me LSI-n, sepse të bësh me marrveshjen me LSI-n kishit që duhet ta zgjidhni bashkë, kurse ashtu ishte një anë. Faleminderit për guidën në argument. Kryeministri Berisha u tërhoq nga pozicioni i parë dhe ç'bëri? Respektoi në mënyrë plotësisht lojale marrveshjen që kishte me LSI-n. Okej. Kjo është pjesa e majorancës, me opozitën tani. Po sigurisht, gjëja kryesore është respektosh paktet politike, edhe kushtetuta, këtë kërkon. Respektoj një pakt politik me aleatin kryesor dhe me aleatat e tjerë të qeverisjes, rënë dakord për fushat nga do vinte, rënë dakord edhe për emrin. Tani më thoni ju mua, është ky një emër politik i cili është i papranueshëm për krahun tjetër? Jo, nuk është konsensual. Dhe kjo është pyetja. Atëre, konsensualiteti, konsensualiteti është si pozicionohesh. Gjendet majorancë. Konsensualiteti është si pozicionohesh, sepse neve jemi për një president i cili kandidatura që do të çojë drejt një presidenti që ka integritet lart, personal, profesional dhe i cili do të jetë nesër një shërbëtori i parë i vendit. Po pra, po nuk janë kushtet mjaftueshme. Ajo kandidaturë që neve kemi sot, dhe ajo kandidaturë që kemi neve sot i përmbush të gjitha elementet. Oher, lutem, shërojmë opinionin. Sigurisht që përpara një procesi për një president konsensual apo një president konsensual të majorancës që po kërkon ti thuat opozitës a e pëlqen apo s'na pengon të gjë neve si majorancë që të binim dakord mes vetit që të bënim të nxjerrim një. Ora, ju jeni në të drejtën kushtetuese, po ta lexosh me gërm, ta lexoni jeni në drejtën tuaj ta zgjidhni. Zoti Peza. Zoti Peza, a na pengon të gjë neve që me të gjithë mekanizmat kushtetues, frymë dhe gërmën e kushtetut, dhe marrëveshje politike ta përfundoj, të gjenim me konsensus mes njëri tjetrit, ne të majorancës, një kandidaturë politike. Absolutisht nuk pengon kjo. Po nuk bëm këtë. Neve kemi sjell një kandidaturë të cilën opinioni publike ka pranuar gjërësisht, madje figura të shquara që vinë nga kampi i majt, dhe me staturë, edhe të fushës juridike. Ju kujtoj deklaratën e Zotit Abdiu, vetëm jo më larkë se dje, që bëri vlerësimet maksimale për të kandidaturë. Atëherë, apo shtojnë drejt një presidenti konsensual, mendoni juve që do të vinte fillimisht, do të ulesh fillimisht Partia Demokratike nga Partia Socialiste dhe më pas të respektonte marrëveshjen politike, po kjo nuk ka logjikë. Ka dhe një element. Neve sot jemi përqasur Partia Socialiste, të bijem dakord. Ka dhe një element shumë të thjeshtë. Ne folëm për fushat. Folëm për fushat. Këta s'kan nxjerr asnjë kriter, si do të jetë procesi. Rama foli për modalitete, ta marrë fjalën vetëm. Foli për modalitete, dhe kur vajti Patozi, takoi Ruçin, Ruçi solli vetëm. Ishte e katërta. Çështja e presidentit në takim ishte e katërta. Pra vajtëm për kritere. Vajtëm për të folur për kritere. Ky është procesi. Përpara emrit kemi folur për kritere. Dhe kur vajtëm për kritere, Ruçi solli një letër ku presidenti që i katërti rrezik ta harronte. Vitet na fisë për tjerë dhe jo për presidentin. Është shumë e thjeshtë. Pse nuk keni folur deri sot? Ku kemi qenë në takim për këtë? Ju lutem. Tash pjesa s'ka nevojë ti bëj askush CV. I rrëdhen se kanë dhe kolegët e mikë pafoj. Se atë e kanë që 92 shqiptarët e kanë bësë i vinë edhe se kanë votua si e majorancë. Edhe Europa, edhe bota. Që që nuk kanë nevojt të flasim... Do të që se kanë qenë Shqipëri atë. Se sa më falë, a bon pakt. A bon pakt. A bon pakt është. A më lërit të flasë. Jo, ke absolut. Vëtëm respektojnë edhe ju dhe thëjnë i zonjës dhe. O Bardi do jesh deputet, edhe unë e dojnë prap deputet. Êshtë debat bindje zonjë. Êshtë debat bindje. I duham shumë bindje rëtanë. Ne të dy jemi deputet. Dhe këtë herë. Me siguri e ka garantu dhe o erë t'i këshu që rira. Êshtë debat bindje zonjë. Shkemo të alëm dhe nuk është pasar debat. Dhe këtë herë Berisha të regoj vetën që është njëri që nuk bën pakte për të mirë e vëndit. Sepse,
e filloi procesin, jo vetëm si e do kushtetuta që tre herë ti duhet flasësh me opozitën për të nxjerrë një kandidat, por nuk ul as me aleatin e ti, deri një javë përpara. Deri sa e pa që nuk mundet të blente deputet në atë sallë parlamenti në mënyrë që të krijonte majorancën me 71 vota që të shkonte dhe këto janë jo ka qendrimin publik apo kjo është diversion jo si diversion kjo është folklorizëm ja do argumentin tim po flasësh pse shmangesh sa jo si shmangesh por nuk është logjike ka qendrim publik ka dy deputet që kanë tentativë reale cilën janë këta deputet mosuri po s'kan si po ku kanë denoncuar këta deputet falëti ju e doni dhe fajtorë që janë këtu në prokurori do ta po tani mos ala bën gjithë pa vërtet lutem bëjmë pak tash bëjmë pak më korrekte gjën dhe kushtetuta kur thotë që duhet zgjedhur me 3 ose duhet votuar 3 herë me 3/5 për të zgjedhur. Thot që ti duhet ulesh me opozitën. Pra këtë thot kushtetuta. Në fakt jemi ulur apo? Jo, mos e ul. Për presidentin tani kur neve vim për presidentin ju nuk e ul për çdo gjë tjetër normal, vetëm për presidentin. Si ul? Ti solle bile dhe kandidati u gjet, më fal, po u gjet ditën e fundit, mëngjesin e fundit, sikur doli me mort, ata kafën ta kemi një për parlament. A kupton? Nuk është ky, nuk është kandidatura për president. Duhet të ishte dalë, duhet të ishte. Zoti Ruçi do merrte mundimin të pranonte ftesën. Ka qendrimi i Partisë Socialiste shumë i qartë zotëri. Përpara do amerit vesh. Qendrimi i Partisë Socialiste është shumë i qartë. Do jepi pozicionin tuaj. Që të njëjti mohabet që bëri me Evangjel Duri. Unë sugjeroj që juve kryetari majorancës duhet bëndet me kryetarin opozitës. Unë sugjeroj që ju mos ta mbylli derën vetes të rrini jashtë dhe pastaj thoni është. Jo, jo, s'ka, nuk ka lidhje fare. Qëndroni në proces. Nuk është dera është Shqipëris, nuk është asë juazë. Komandoni gjithë institucionet, se veç kjo ju ka mbërë. Kjo që ka lidhje ka së nuk ka lidhje fare. Kjo ishte këshu shashë bosh. Mbjude pra, për lego, lego, të ludem. Jo, jo, që ju ludem. Ska problem, ska problem. Ju ludem. Pra thoja, pra vetëm qasje kushtetuese nuk ka këtu. Sepse akoma nuk është takuar kryetari i majorancës me kryetarin e opozitës. Si mund pretendojmë ne që mund kemi një produkt konsensual kur akoma nuk janë takuar, kur refuzon të takohet, kur ndoshta ka frikë të takohet, nuk e di çfarë. Pse nuk e takon? Nuk do të bëj pazar, nuk do të kaqësh atje. Po s'është pazar. Nuk do të bëj pazar. Atë nuk do të bëj pazar. Nuk bëri pazar. Marrëdhësia 2008-s është bërë drizë bëri pazar asnjëherë. Në metën bëri pazar, nuk takuar. Pa takuar asnjëherë për marrëdhësia 2008-s. Për dyshuar kushtetuta, pa takuar asnjëherë. Në 2008-ën jo. Qëllimi i majorancës që kemi fuqi sot. Kjo është. Dhe thoni s'dit bëj marrëveshje. Zoti Çuçi, qëllimi i majorancës për këtë proces duket qartë nga kandidati që doli në vim një procesi. Se çfarë doni të bëni juve është e tha zoti, e tha zoti kandidati. Pazar. Erdhët shtua shumë mirë, po jurist shumë mirë Shqipëria. Jo, me atë teorinë e pazarit që deri çmimit në fund se ndoshta ka një çmim më të mirë. Nuk është pazar zgjidhja presidentit do të çuçi. Nuk bien çështje që s'ka lidhje. Nuk ka lidhje me presidentin asgjë nga ato që thoni. Është pazar, ju lutem, asgjë tjetër. Nuk e bën emrin. Ke letra që Zoti Rama ka drejtuar se kemi parë një pazar, po ju nuk e di se ku ishin. Po nuk e kupton ikta ju, e kupton gjithë dynja. Regjia e kupton gjithë bota, po tani negociata ashtu është më fine se ajo që di. Argumenti se Zoti Rama nuk është deputet, Zoti Berisha nuk e takon, nuk besoj se është logjik. Zoti Rama është kryetari i Partisë Socialiste dhe nuk mund të thuash un takoj vetëm partitë parlamentare. Zoti Rama është kryetari i partisë më të madhe parlamentare pas Partisë Demokratike. Pra, kjo logjik sigurisht që bie. Ka edhe një moment tjetër. Edhe në momentin që Zoti Rama kërkon takim për presidentin, po heqim dorën nga kriteret, vetëm për presidentin, në të njëjtën ditë propozon një mocion kundër kryeministit për të dalëzuar. Të paktën në ditën që kërkon takim me kryeministin, me shefin e majorancës. E keni fjalën për editorialin? Po është publika, nuk është thjesht editorial. Shpallje politike. Është mendimi ta mbaroj, është mendimi i kryetarit të opozitës. Pra në momentin që kërkon takim me kryetarin e majorancës për të zgjedhur presidentin e Republikës, sipas konsensusit që kërkon Zoti Rama, nuk mund të dalësh publikisht dhe të kërkosh në po në të njëjtën ditë edhe një mocion kundër kryeministit të vendit. Pra logjikisht nuk shkon. Po i kthem pak 2002 që kishte harruar faktin që zonja Dade ka votuar për zotin Mejdani, realisht dua ta komplementoj. Absolutisht do të flasim nëse presidenti duhet nga politika apo jashtë politikës, por vetëm se 2002 ka një moment tjetër. Përveç Dushkut, 2002 kishte edhe problemin e gjykatës kushtetuese, janë shpërndar 70 mandate nga gjykata kushtetuese, janë rishpërndar. Gjithashtu në Bruksel në 2002 është bërë një samit i ngjashëm me atë që është bërë me Tambaroj. Po çfarë ka kjo? Ne ra dakord dhe u bë. Por ama, ne që u vendosi standard. Po Tambaroj. Në 2002 çimi. Por ama në 2002 u takua Nano me Berishën. Por kishin të dy në parlament. Ka shpërndar ka trajtuar çështjen sepse ishin të dy në parlament dhe kishte edhe një problem tjetër. Zoti Alpe ka vetëm një sekond. Kishte edhe një përçarje Partia Socialiste, apo 20 vota që mungonin. E lëm këtë pjesë
Ishin që ishin minus e partisë socialiste. Në 2002-shin. Në 2002-shin. Zonja Dalli. Pse janë rastet? Zonja Dalli. Përçarja ishte faktor tjetër. Presidenti përçarja juaj ishte një faktor tjetër. Zonja Dalli kemi qenë lidhje përçarja. Si kishte përçarja ishte kemi qenë ministër pjesë e lojës. Zonja Dalli. E ke gabim se s'kishte përçarje si pikrisht. Në atë moment u bashkua meta me Zonja Dalli. Keni qenë ministër ta ministër dhe zonës. Zonja Dalli, të lutem mbaroje Peka. Po s'pëlqej ta marrë 20 vota. Ju lutem regjia ke Peka. Keni qenë ministër 20 vota minimumi. Ju lutem Çuçi, ju lutem. Po jo, jam Peka, regjia ke Peka, ulni mikrofonin. Ishte përpara, po. Zonja Dalli, keni qenë ministër jashtë. Po. Po, u çam prapës. Gati një samit të ngjashëm me atë që është bërë në Rambouillet. Është thitur opozita shqiptare dhe mazhoranca shqiptare në Bruksel, por jo vetëm për të negociuar, por për ta bërë taksative, nuk ka president pa opozitën. Nuk ka ndodhur kjo gjë në 2012, dhe nuk përkërkohet, nuk po ndodh kjo gjë në 2012. Gjithashtu në 2002-shin, është rënë dakord që nuk ka president pa opozitën, por presidenti, kandidati parë i propozuar president, për president, është propozuar nga mazhoranca dhe është pranuar nga opozita, zoti Artur Kuko. Në moment që zoti Kuko, pasi e pranoi kandidaturën, e pranoi ta marrë. Dhe opozita, ta marrë në rëndësishëm për të kuptuar. Ishte një proces, më duket. Apo? Patjetër, për ta marrë. Po flasim për proces. Çonci ka emrin. Në 2002-shin ne po flasim për një proces. Në 2002-shin ka një samit në Bruksel kundërkombëtar i than Partisë Socialiste, mazhorancës, nuk ka president pa opozitën. Absolutisht samiti nuk është bërë për këtë njëherë. Po për çfarë është? Po ju ka një deklaratë nga një rezoluar sa vitin pas këtij kushti zonja Dalli. Dhe sigurisht ka patur propozimi pa sugjerime. Dakor, propozimi pa. Roman ka sot më shumë se sot i ke dhe kushte, duke qenë që jepë para statusit. Ose ke kushte. Po ta mbaroj apo ta mbaroj? Le ta mbaroj. Le ta mbaroj Peka. Peka. Po ta për standardin. Megjithatë, edhe pse keni qenë ministër jashtë në 2002-shin, dhe keni pasur një samit të tillë, kusht për të mos jetur presidentin pa opozitën, ju keni votuar vetë siç e that, unë jam dakord që keni bërë mirë. Keni votuar për një president politik nga mazhoranca kohës. Çon si ka kjo një? Votoja ju kanë bërë. Çon si ka kjo? Çon si ka kjo? Propozimi i parë në 2002. Ne zgjodhëm presidentin. Propozimi i parë në kushtetuta. Propozimi i parë në 2002-shin është i mazhorancës. S'është përshtim kushtet. E pranoi opozita dhe ju dalë në ballot dhe ju dalë në ballot. Presidenti ka sikur të jetë konsensual me gjithë me 120 vota. Politika. Edhe unë mund ta dua nga politika presidenti, s'ka ndonjë gjë. Do shtosh se politika asnjë konsensual. Të vim sot. Fakti që opozita do të bëhet domosdoshmërisht, fakti që opozita kërkon të bëhet domosdoshmërisht pjesë e procesit. Është një proces që ka rënë vetë apo një proces ta mbaroj pra ta mbaroj. Është një proces që ka rënë vetë dakord 2018 mos jetë pjesë nëse do të ishte mazhrancë as opozita sotshme. Po e banalizojnë tërësisht institucionin e procesit. Të dalësh sot dhe të thuash shqiptarëve, procesi është i rëndësishëm, jo emri, është çështja më banale. Nuk e drejton procesi institucionin e presidentit. Ke gabim. Ta mbaroj. Ne që ne takojmë me shumë. Ne gjykon ta mbaroj. Nuk e drejton procesi institucionin e presidentit. E drejton persona që zgjidhet presidenti i Republikës. Të mos thuar se procesi është më i rëndësishëm se sa emri, absolutisht është tallje. Mund të jetë jurist profesionist dhe kam respekt si profesor për zotin Zakanjore. Mund të ketë diplomat korrekt, antar gjykatë gjyqtar korrekt. Por vetëm me këto që pas sot. Gjë e parë që u tha shqiptarëve, mund të jem njëri ndershëm, gjykatës i mirë, profesor i mirë, nuk jam njëri politik. Politikisht nuk e njoftë zanat. Nuk mund të ketë kryetar shteti që nuk njeh politikën. Nuk ka zoti Zakanjori, ta marr, jo ka shumë rëndësi. Nuk ka rëndësi. Po ka se kjo fal të ngulës suaj. O zotëri, dakor. Dini dhe jetoni mazhorancës, e duam ne presidentin, duhet të jetë politik, por mos e banalizoni situatën e presidentit. Jo, ky proces duhet ishte raundin e 4. Ky që tuti, duhet ndot raundin e 4. Tash ti thu që ne kemi shkelmuar raundin. Të mbaroj në raundin e 4. Po pra ta kemi shkelmuar 3 pikat nenit për kaze dy raundë bisedë. Dhe kemi kapërcyer direkt në raundin e 4. Ne themi jo më zotëri, ti duhet ta fillosh nga pika parë. Duhet ta fillosh nga konsensusi. Në qofse dije të gjitha këto dhe konsensusi do ta japësh, do ta kërkosh votën. Ju e mbaruat raundin tuaj të bisedës. Ta mbaroj në raundin tim të dytë, pastaj kalojmë tjetër. Po, se kjo që po thu ti, ti po ta mbaroj unë, pastaj ndryhoj, po ta mbaroj unë. Çfarë po them unë? Unë po them duhet një president politik. Ajo që bëri zoti Zakanjori sot tregoi se nuk është njëri politik dhe kryetari i shtetit duhet të jetë absolutisht njëri politik. Pra, nuk është ky, nuk është zoti Zakanjori. Nuk është ky. Jo, çimi duhet të jetë politik. Nuk është ky. Nuk është pro. Po ta mbaroj. Nuk është ky procesi i zotit Zakanjori. Ky është procesi partive politike. Çfarë ka një kandidat? Çfarë punë ka një kandidat? Një kandidat shkoi dhe takoi palët. Një kandidat jashtë politikës, gjithmonë po flas. Zoti Zakanjori duhet prisë aty në rast se palët të arrijnë marrëveshje, zihet. Në rast se nuk arrin më 70 votë, por propozim të dalë bëj deklaratën e parë. Kandidati jo politik, ta bëj para zyrës së Partisë Socialiste, nuk e ka bërë. Është mungesë totale e njerëve politike. Çfarë po them? Me këmbulljen tuaj
me këmbullin tuaj, dhe me këtë hapim prapa që në gjykimin tim Sali Berisha absolutisht ka bërë gabim. Sali Berisha nëse është njëri i cili ka zemër të madh, të është opozitës, merr një presidentin, por mos u tallni me institucionin e presidentit, të vendosin njerëz që nuk njohin politikën. Kryetari i shtetit zotëri është njëri politik. Sipa. Unë kam një pyetje që duhet ta pasoj me një qasje. Pyetja ime është ndoshta zotrin që kanë edhe më shumë kulturë parlamentare dhe juridike ndoshta do të më jepni një përgjigje. A bie ndesh me statusin e antarit të gjykatës kushtetuese takimi politik që ka bërë në selit partijake zoti Zaganjori sot? Oke, pyetje nga Çipa, publicitet, rikthehemi për përgjigjen. Jemi rikthyer në debat i cili ka vazhduar edhe gjatë kohës reklamave. Pyetja e Çipës për panelin ishte që a kemi shkelje të statusit antar gjykatës kushtetuese nga ana e zotit Xhezai Zaganjori, kandidati për president i majorancës, në momentin kur ai nga pozicioni i një institucioni që është i depolitizuar shkon dhe bën fushat presidenciale në selitë e partive politike. Zoti Zaganjori tregua shumë i kujdesshëm edhe para selisë Partisë Socialiste, po dhe në deklarime të mëvonshme. Ka thënë dhe shprehimisht që nuk kam kërkuar mbështetje dhe nuk ishte i detyruar të më jepte të më shprehte mbështetje zoti Rama. Kam pasur një njohje në distancë, kisha dëshirë të njihesha për momentin përderisa jam si thua, propozuar, akoma nuk është një kandidat formal. Më mirë se zoti Zaganjori që është antar i gjykatës kushtetuese, po publikisht, më fal, për korrektes, po publikisht në rastin kur ka marrë mandatimin si kandidat nga koalicioni i shprehur kam pasur komunikime, madje është këmbgulur nga shumica dhe zoti Berisha e ka thënë në mënyrë po kaq. Unë fillimisht e kam refuzuar dhe pastaj kam pranuar. Ka të bëjë me a e pranon apo jo kandidimin? Natyrisht njeriu ka hezitimet e vet, ai shpreh që u konsultova me familjen. Po këto janë çështje kushtetuese. Kjo është një marrëdhënie politike. Kjo është marrëdhënie politike. Ai bënë, po qoftë do të rim korrekt deklarimin, tha kam 6-7 vite pa e takuar zotin Berisha. Don nuk ka asnjë momentin që një person pranon kandidimin. Unë riprodhova një person atë që ka deklaruar publikisht është e shkruar, i cili nuk është bërë akoma zyrtar, i cili nuk është bërë akoma zyrtar, ai ka bërë një kontakt me 2-3 kryetar. A e keni akoma kandidat zyrtar apo jo? Patjetër që është kandidat zyrtar, për sa kohë nuk ka asnjë ndryshim të sjelljes. Jo, më sulmonte klani sonte prandaj. Për sa kohë nuk ka asnjë ndryshim të sjelljes nga ana e opozitës, që ta zvendçoj atë që mendon si pazar, ta zvendçoj me një proces serioz, ne do mbetemi këna kandidatura jon. Ça quhet kandidat zyrtar? Kandidat zyrtar është ai kandidat që merr 20 firma dhe regjistrohet në komisionin e ligjeve. Unë besoj nuk është formalitet teknik. Rang ban ju si zyrtarisht i PD thotë si zgjedhja e presidentit të Republikës është proces. Zaganjori sot tek selia e Partisë Socialiste. Kjo është. Po jo ishte në momentin që u fut në korridoret e Partisë Socialiste dhe takoi disa deputetë. Mund të jetë profesor, jo profesor, e kam pasur dhe absolutisht serioz, jurist brillant. Asnjëri deri më sot nuk e cedon dot në aspektin profesional, por vetëm portret i një kryetari shteti, i cili pret në korridoret një partie për të dhënë derën, sepse dorë, nuk është fjalë një kryetari shteti. Do nuk është njëri politik. Më korrekt, nuk e njeh atë funksion për cilin do të shkoj aty. Përveç zbatimit të kushtetutës, përveç zbatimit të ligjit, i cili do të ketë këshilltar ligjor, ka edhe një saturë politike kryetari shtetit. Tanë të pres kandidatin për president jashtë pas 2 javësh, të pres në korridorët e një selie se kush i jep dorën, edhe kjo nuk është serioze. Po shikoj pa, nuk ka qenë duke kaluar, ka qenë. Por nuk është hija kryetari shtetit më zotëri. Okej. Oer. Në momentin që kandidati do të zgjidhet presidenti i Republikës, vjen apo jo nga fusha politike, ai do të jetë pjesë e politikës institucionale. Unë nuk e shoh këtu problemin. Askush nuk e pati, askush nuk punoi Partinë Socialiste për shembull që shtonte politikën si një nga fushat. Neve në mënyrë fare të qëllimshme përzgjodhëm partitë e koalicionit qeverisës përzgjodhën këto 3 fusha. Që të ishte nga cilat vinte kandidati. Po pyetja Çipës ishte për një konflikt interesi, që të jemi të sinqertë. Shikoj, në çdo vendim të gjykatës kushtetuese, zoti Zaganjori është njëri që do ngrejt do votoj. Dhe ju ose opozita ose shumica mund të drejtohet për një interpretim, ajo është vote para gjykuar. Nëse keni dëgjuar, nëse keni dëgjuar, atëherë nëse keni dëgjuar, ka një konflikt interesi sepse ai ka një mbështetje politike nga një
Po e them nga një aleancë politike, tentativa që po bëhet nga politika shqiptare është të gjej konsensusin mbi këtë emër. Politika është edhe një raport ndërgjegje në 5 raundet të gjej konsensusin mbi këtë emër, dhe mundësisht në 3 raundet e parë ose 2 që mbeten. Sot zoti Rama ka akoma edhe 2 shanse për të hyrë në hullin e drejtë politikës. Si gjithmonë, e merr topin e kristalit dhe vrapon në drejtimin e gabuar, derisa i thon dalë se atje ka mur. Këtë e ka bërë në 2007. Ky është interpretim partiak dhe unë nuk marr pjesë në këtë debat me ty. Keni si vëllezri tuaj këtu, unë nuk jam pjesë e këtij. Në 2007 e futi vendin në një kaos, gati e la pa zgjedhje, derisa në fund u bë një marrëveshje politike. Në 2009 e bëri zjarr 4 muaj përpara zgjedhjeve për historinë e kartave të identitetit. Nuk përgjigjen as kundër argument se nuk do isha profesional po. Po ja hyj fare çështjes së bojkotit, çështjes së. Pyetja çipës ishte tjetër për ju. Atëre, a ka shkelje të statusit të për gjyqtarë gjykatë kushtetuese në momentin që bën zoti Peza. Sot po flasim kushat presidenciale dhe shkon se lidhe partive. Ka ishte pyetja. Zoti Peza, neve sot po flasim për zgjedhjen e presidentit të Republikës. Në momentin kur zoti Zakanjori do të marrë votat e nevojshme për të zgjedhur presidentin e Republikës, kjo është çështje totalisht irrelevante. Dhe neve po përpiqemi që të gjejmë konsensusin mbi një figurë e cila nuk ka të shar nga asnjë drejtim dhe nga askush. Dhe çuditem pse Partia Socialiste gjëja parë që bën thot llafin e fundit. Nuk thot ulemi dhe ta shohim, ta diskutojmë. Se thamë ne më burë, është qita dhe që... Mbetet, zoti Zakanjori, për nuk është kjo qështja, qështja për mua është tjetër gjë. Ne me drejt më përpara thamë, folëm shumë për qështje imunitet dhe qështje tjera, se historia sot që diskutohet është presidenti, dhe për atë po flasim. Në momentin kur neve do të gjejmë konsensus mbi këtë figurë apo mbi një figurë tjetër, nëse atëre bëhet një pyetje, konfirmohet si kandidati i mazhorancës? Absolutisht po. Po. Po do jemi 20 votat, do jemi 20 votat në raundin e dytë. Ai është teknikalitet i cili është absolut. Jo, ajo është për të zbarr procesin deri në raundin 4 se zoti Peza, zgjedhja e presidentit. Nëse keni kandidat, jepni 20 firma dhe regjistrohemi. Unë besoj që bini dakord me mua që zgjedhja e presidentit ka një votim të vetëm. Momentin që votohet. Pra mund të ishte raundi i parë, ju mund keni ndërmend ose jo raundin e 4, mund të ishte edhe raundi i parë. Ky është një shans edhe për të vazhduar procesin me opozitën, po ta lexojmë siç është raundet janë po regjistroni. 5 raundet janë. Po është një shans për të vazhduar konsultimin. Neve po synojmë që Partia Socialiste të gjej të gjitha arsyet pozitive për të pranuar këtë kandidaturë, se e ka dorëshme. Ta mbaroj, zoti Çuçi. Ta mbaroj, zoti Çuçi. Ta mbaroj. Po kjo është një kushtetuese. Tani neve si lëm modelet e negocimit ton për efektet propozitore. Po flasim emision. Atëre, neve propozojmë një emër që nuk ka të shar. Nuk kemi parë për asnjë moment Partia Socialiste të vijë dhe të sjellë dikë që ka kritere ose ka standarde më të larta se zoti Zakanjori. E ka shumë vështirë. Tani e gjetëm neve. Ja prishëm, ja hodhëm në erë kushtin e katërt dhe ja lam tre të tjera të jetime dhe sot nuk din ku ti fshej në çat xhepit difuzin. Keni plotësisht problem. Tani një ndryrje lutem. Objektivi është vetëm ky. Vetëm një ndryrje. Nëse do të jetë zoti Zakanjori nesër presidenti i Republikës që në fundin e detyrës tij ai bëri këto takime politike, mua nuk më habit fare, madi jam i kënaqur për ndryshe nga ajo që thot. Jo, unë mund të them diçka vetëm të lutem. Që zoti Zakanjori bëri dhe një xhiro konsultimi, nga pozita e qytetarit, unë dua të bëj vetëm një gjë. Shikoj që praktikisht për rastin e zotit Zakanjori ka një ndarje e cila është gati antagoniste midis pozitës. Ta pozicionosh veten. Jo, unë nuk e kam për këtë se kjo është natyrale, është një klasike kjo marrëdhënie midis politikës. Por nëse avokatura e shumicës në rastin konkret bëhet qëllim në vetvete për një njerëz që do jetë mbi palët, unë mendoj që e dëmtoni edhe procesin dhe sidomos triumfin e dëshirueshëm të tij si presidenti i Arshëm i Republikës. Në mënyrë arsyetimi. Mirë, unë po kjo është një arsyetim logjik. Futi shumë thjesht. Dhe gjëja ju lutem futi pamjet. Problemi është, si mund të investohet? Si mund të investohet? Jo në mënyrë patetike. Është zoti Zakanjori sot në ambientet e selisë Partisë Socialiste. Që të fitohet konsensusi. Dhe duhet të themi një gjë. Kolegu Peka bëri një qasje gati retrospektive për çështjen e votimit president 2002-shin dhe në periudhe. Duhet të kemi një gjë parasysh që votimi i presidentit kësaj here në raportet aritmetikore brenda parlamentit ka një semantik tjetër, edhe politike dhe morale në raport me publikun. Pse? Sepse raporti aritmetikor midis votave që posedon shumica me votat që posedon pakica
është shumë i ngushtë. Është okay. Raporti më i ngushtë në gjithë historinë parlamentare të 20 viteve, 22 viteve. Është problemi. Çuçi. Pra, do thotë që ka një lloj. Ton edhe me 71 po ti ishte. Po, dakor. Po ju ndoshta ju vetë zyrtarisht ju jeni shpresë, ndoshta nuk e ndoshta 71. Ju lutem zonja Dade ka një sërim, ju lutem. Po. Un dua t'i jap përgjigje në respekt të pyetjes që bëri zoti Çipa, se më duket sikur ja drejtoi pyetjen gjithëve në fakt. Muave Bardhit si antar të parlamentit dhe u zgjerua shumë zelli për të dhënë përgjigje. Un nuk besoj, edhe këtë e kam vlerësim personal. Nuk besoj që zoti Zaganjori ka shkelur sot në zyrat e PS-s me vullnetin e tij apo se i ka shkuar vetë në mendje. Me sa kuptoj, edhe nga mënyra se si interpretohet këtu, zoti Berisha në mungesë të vullnetit për të takuar liderin e opozitës, ka nisur kandidatin që ta bëj këtë. E kanë përdorur. Dhe mos kuptimi. Absolutisht e kanë përdorur. Konsensusi kërkohet. Nëse është kjo e kanë përdorur. Midis forcave politike. Është mungesë njohurish politike. Konsensusi kërkohet midis forcave politike, jo midis kandidatëve. Nuk është procesi i Zaganjori, absolutisht. Por etik, nuk kam që Rama ka bërë mirë që e ka pritur. Por ai ka vlerësuar vetë dhe pse e ka kërkuar? Por druaj që mund ta ketë nisur zoti Berisha. Pra ka dhe një argument tjetër që me sa duket ka filluar që tani kandidati për deputet, për president. Të dëgjoj, po president, të dëgjoj çfarë i thot kryeministri. Me që jemi kë analogji të 2002-shit, un po i kujtoj rastin që e përmendi edhe Peka. Ndërsa kam një koment për zotin Peka që tha është gabim që ne kemi artikuluar qëndrimin ton, që i rëndësishëm është procesi dhe jo kandidati. Absolutisht është një keq interpretim, sepse është procesi shumë i rëndësishëm për të ardhur te kandidati. Pra pa një proces nuk ke se si vjen te kandidati. Mbasi bëhet procesi. Dakor, pyetesh fare thjesht. Mbasi kemi kush është më rëndësishëm, procesi apo kandidati? Dhe sa për dieni, Procesi apo kandidati kush është më rëndësishëm? Urdhro? Sepse procesi më amoral. Nga procesi shkojmë te kandidati. Procesi nuk mund të ketë kandidat pa një proces. Po kush është më rëndësishëm? Po sigurisht, procesi është kushtetues, po sigurisht. Në balancë, Sepse probabiliteti që të gjendesh presidentin e shtatshëm se kandidati është një pikë me procesin apo jo. Lutem, ta dëgjojmë një analogji. Kandidati është një pikë, procesi është një perimetër. Absolutisht. Ti lem të fal. Kandidati është një pikë që bën neve në do synojmë procesi është një perimetër. Synojmë atë që ne rezon procesi, do procesi, do ket një emër, do një lutem. Pyetjen e kanë shumë konkret tek çfarë ka dorë. Çfarë pyetjen e kishte shumë konkret. Nuk kemi për miniaturën e zonës lutë me kadra apo jo. Jo i tikë statusin. Jo statusin. Për statusin, atë nuk po ju jap analogjinë 2002-shit me që ju e rikthyet. Zoti Kuko erdhi brenda ditës nga Brukseli, është diplomat. Nuk besoj që nuk i lejohet dhe atij të hyjë në këtë lloj bisedash teorikisht. Dhe takoj ta takoj gjithë kryetarët e mundshëm. Ai nuk është rasti i dashëm. Jo. E para njëri, jo, jo, jo. Erdhi ku ka dakord, zoti ka dakord, u bë takimi në kryesinë e parlamentit, lutem, mund ta kuaj me Nanon, me Berishën, me të tjerë atje, ra dakord dhe vetëm kur ju bë presion nga një pjesë e Partisë Socialiste u tërhoq. Nuk është rasti. Atë po ti ishte kështu, ai njeri. Lutem, pse s'ka analogji? Zoti ka për një zyrtar. Lutem, nuk është rasti. Po si një zyrtar. Ora tani më lutem jap ngjashmërinë. Po pse është? Lutem, është ngjashëm sepse kemi të bëjmë. Ta jap ngjashmërinë. Zoti Peza është ngjashëm sepse kemi të bëjmë. Po zgjatëm i kot. Po s'është pse është shumë perimetral ky argument ky. Nuk është ngjashëm sepse antarë gjykatës është. Nuk kanë. Ora zoti, ta mbaroj tani. Sipas kushtetutës. Po fola unë. Si erë zoti Kuko? Pse si zgjidhen ambasadorët? Po zoti Kuko kishte tjetër zoti Kuko të njëjtën pozicion. Po Peza, po Peza po prit mërdë tani. Po flasim një gjë analogji, është i shembull çfarë japun, malin ta mbaroj. Po. Një diplomat nuk mund të jetë pjesë e politikës apo jo? Po pra. Ai nuk ishte diplomat. Lutem mos zgjat. Po erdhi pra bisedoj me gjithë kryetarët, radhë dakord, e mori përsipër. Ju bën një presion i caktuar dhe u tërhoq. I binde për analogji që ai të mos shërbente dot në mënyrë të paanshme si diplomat, sepse një pjesë e politikës së Rutajin i Nadës është propozuar për presidentin. Ju bëni një mash i pasi ku po pazar takime deri më i madh. Regjia, regjia. Deri më i madh. Ka një mashë që ka pasur. Regjia këtu. Mos marrë dot fjalin, më ç'është kjo? Ka dilli mbaro dhe Peka, urdhë. Ti e morë fjalën. E thash, varet. Po. Sepse zoti Kuko, zotëri, erdhi nga Brukseli si president de facto se mori konsensusin e të gjitha palëve. Dhe zoti Zaganjori nuk po shkon si president se ka vetë, nuk ka konsensus. Zoti Zaganjori sot nuk ka 84 vota. Zoti Kuko erdhi në zbritjen e Rinas me 140 vota. Nuk është i ngjashëm. Për sot kësaj
takime zotëri ishin në kryesinë e kuvendit. Zotë Kuko erdhi si president de facto Shqipërisë. Nuk jeni asnjë partiake zotë Kuko. Pamarrësisht kësaj më, ishte president më zotëri, de facto ishte president. Themi që ombudsmani, ai ombudsmani nuk ishte shumë korrekt sepse u përgjigj te partia socialiste. Tha nuk i kanë kërkuar mbështetje dhe s'kishte detyrimin të më përgjigjej për mbështetje. Se çuni fushatë. Zotë Kuko nuk e bën. Tani do të ka ta çuj fushatë. Zotë Pet edhe diçka. Se çuni fushatë, edhe diçka. Për të njohur personalisht. Jam një kandidat për të njohur personalisht. Zotë Kuko nuk u bë pjesë e procesit. Erdhi pasi procesi ishte mbyllur. Kur ishte kandidat i vetëm për president. Zoti Zakanjori po bëhet pjesë e procesit kur procesi nuk është mbyllur. Është në një fushat zotrinjë. Zotrinjë është në një fushat dhe është fushat politike dhe publike. Unë besoj se argumenti është apo do ta rrezoni për ta lutur regjia. Do ta rrezoni fundi po. Po zotri se je gazetar. Po rekomandoj unë Çuçi. Një sekond, ju lutem. Çuçi. Jo, jo, të lutem. Plotson kriteret e një individi që mund të bëhet president konsensual. I ka të gjitha, s'ka qenë asnjë ditë antar partie. Asnjë ditë vetëm antar partie demokratike. O, ka qindra. Zgjodhëm sepse nuk doni të ishit pjesë e procesit. Nuk erdhët të flisit për kritere si ta zgjedhim. Erdhët me kushte. Kushtet nuk e u pyesim. Kush është problemi? Më thuaj, je gazetar dhe folsi i pavarur. Çuçi, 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 jo, çuçi. Është ka përgjim nga politika dhe konsensuale. Çuçi vazhdo, ju lutem. Vazhdo, vazhdo, vazhdo. Do falet. Mos prit konsensus, problemi, po konsensus po pastaj po të ka konsensus e kuptoni. Problemi që shohun këtu është në fakt ajo çfarë lexojnë është që Berisha nuk do ta zbatojë kushtetutën vash, kurt. Domethënë, fal, prit pra, t'ja për argumentin. Po fal, unë prit. Prit, unë. Jo, po jo, po prit t'ja për argumentin. Tashi, ai e filloi me synimin e 71 votës këtë proces dhe po çon vetëm aty. Pse? Sepse thotë, un kam po. Një kandidat kushtetues. Pra, në raundin e parë kur kërkohet 35, të dytin 35, të tretin 35 dhe pse janë 3? Jo për të pasi kandidat. Që hajt se po i mushet menja. Po pse jo një kandidat më burr? Po e votoga e në dytë. Po pse jo një kandidat? Po pse arriti konsensus? Po s'ka mos s'ka. Po si mos i ngushton arsyetimin? Si po natis do erë me 7 tani që t'ja shpjegoj. Po mund t'ja shpjegoj pa kandidat fare. Ç'është kjo? Tendenca për të pasur një kandidat dhe ky jo konsensual, pra jo i ardhur si produkt i një procesi që do marri dhe do garantoj. Po s'doni të ishit pjesë e procesit. Po falë ta marrë apo. Po thoj që nuk ishin pjesë e procesit. Po falë, jo, presi procesit. Po pse s'u bë? Pse s'u bë pjesë e procesit? Do bu ne të gjithë partive këtu. Por ne u takua kryetari i grupit parlamentar socialist dhe kryetari i grupit demokrat. Do të dilë zoti Berisha apo zoti Josefina do të parë. Do dilë u takua. Se nuk kemi zoti Berisha apo kemi. Çuçi, s'doni të bëni procesin. Po, kandidati që ne propozojmë nuk është politik dhe e tham. Dhe i ka jo vetëm parametrat standard që i duhet një presidenti, po i te i kalon ato. Nuk ka asë një emër të barabartë ose më të mirë nga Partia Socialiste sot. Te i kalimin në e kishe ruajtur. Atere, unë për sa më përket mua, duke qenë jurist, unë kam respektin maksimal për të. Vime jo respekt, ka një zisë kuna është, nuk është po flasim për patër gjë. Nësë po flasim, e të mbaroj. Mos me një më një me emër, më të pekar. Neve, të mbaroj, kush janë kriterët që duhet të ketë presidentin? Të mbaroj, jo, një sekund. Kush janë kriterët që duhet të ketë presidentin, për zotrin? Atere, të mbaroj unë dhe pastaj ma boni pytje. Ajo që unë po them, është, kandidati jonë bazohet në bisa parametra që kanë të bëjnë me integritetin e ti si individ, me integritetin ti profesional dhe me faktin që nuk vjen nga asnjë parti politike, as kush nuk mund të thotë është i kësaj apo asaj partie, dhe ka ardhur për shkak të një procesi në denjë të fazë në respektua marveshjen ton politike dhe frymën në kushtetutës. Gërmë në kushtetutës dhe ju afruam tani partizajtë. Ta mbaroj. Ajo që kërkohen partia socialiste, ka ta mbaroj unë, o zotit Qushit. Se qa është zotit Filano, zotit Filano burë. Se po të ishe ka fundë dhe që vizirë neve përbalimi me tjetër gjë, përbalimi me një tentativë për pazar. Donë partia socialiste, zotit Rama thotë, të mbyllimi ne me një derë, si në 2007-ën, disa kryetarë partije dhe të fillojmë një spiral që shkon poshtë. Të gjejmë emrin që shkon drejt rezultante zero, që nuk i vlen dhe nuk i bën dëm askujt. Pyetja. Viti 2007 është një për ata që e din se ç'ndodhi në 2007, atë përzgjedhje emrash, do thonin inshallah nuk përsëri. Do takohen të dielën zoti Berisha me zotin Rama? Zoti Berisha e ka bërë qartë që ai është i gatshëm në çdo moment të takojë zotin Rama. Por jo për pazar. Jo për të bërë pazar, për të gjetur, për të shkuar drejt zgjedhjes një presidenti i cili kap të gjithë parametrat që kërkon. Ne duhet të respektojmë paraprak. Unë mendoj që
ne duhet kemi pak më tepër respekt për inteligjencën e audiencës dhe të publikut shqiptar. E para njerë nuk ka njeri qytetar me kulturën më minimale, të mos ta di sot që kriteret për zgjedhjen e presidentit të Republikës nuk janë të afishuara në kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Besoj, kjo është një gjë që e din të gjithë. Por, qasje nuk janë, që... apo janë? Nuk janë të kriteret. Janë, pra. Unë personalisht si qytetar i kam gjetur aty dhe unë besojmë shumë atyre kritereve. As kritereve që thonë ambasador nuk u besojmë shumë sisa kushtetutës së vendit tim, dhe natyrisht as kritereve që palët politike ofrojnë për presidentin. Sepse këto kritere që ofrojnë nga palët partijake nuk janë gjë tjetër vetëm se janë një tinzarlëk i interesit politik të tyre. Të paktën leximi që duhet i bëjmë. Tani unë dua të besoj më shumë kritereve të kushtetutës. Dhe jam shumë rigoros në ndjekjen e qëndrimit dhe artikulimit politik që ka bërë shumica në qeverisje për çështjen e presidentit të Republikës. Bile kam qenë në emisionin e Zotit Peka, kur më ka bërë përshtypje pohimi nga përfaqësues të shumicës parlamentare që presidenti do të zgjidhet nga sipas kushtetutës, pse ka pasur ndonjë alternativë tjetër që presidenti mos zgjidhet sipas kushtetutës? Ka një presion për të mos zgjidhur. Meqë shtrove si pyetje. Erdhi momenti i dytë që shumica bëri artikulimin që presidenti do të jetë një lider i Partisë Demokratike dhe kjo është. Pastaj erdhi momenti i tretë që ne do të respektojmë zgjidhjen sipas kushtetutës. Pra, problemi nuk shtrohet më se vënë në dyshim njëri që të zgjidhet presidenti sipas kushtetutës. Presidenti në mënyrë të padiskutueshme do të zgjidhet sipas kushtetutës. Çështja që të paktën mban kurreshtjen e publikut sot është që a do të zgjidhet ky president me 84 vota apo do të zgjidhet me 71 vota. Nëse kjo konsistencë e përjashtimit të një negocimi, jo në emër, sepse praktikisht zyrtarisht opozita nuk ka pretenduar, dhe të paktën edhe prandaj nuk e ka paraqitur një kandidatur të saj. Nuk ka pretenduar që të ketë një president që e zgjedha jo, me mirëbesimin tuaj. Këtë gjë të paktën zyrtarisht nuk e keni artikuluar. Çështja shtrohet. Në fakt ata nuk do marrin pjesë në proces. Mirë, unë po mund të them deri tani se ky është paraqitje. Nuk bëhemi pjesë e procesit. Nuk bëhemi pjesë e procesit dhe kjo është një gjë shumë e rëndë. Edhe Ruçi vjen në parlament kur ishte ditë partitë për kurë. Kjo është një gjë e gjithësisht e rëndë për një proces kushtetues për zgjedhjen e presidentit. Thjesht në funksion të asaj. Sepse ndryshimi i dispozitës kushtetuese u b me Zotin Rama, duke qenë ai absolutisht dakord. Se kishim një dispozitë e cila ishte një generator i tmerrshëm krize. A ka mundësi zonja Date ta mbarojmë? Po sepse kjo është vërtet. Shkoni fletim. Ndoshta keni qenë dakord me Zotin Rama në ato. Ne kishim ja ndërprerë fjalën. A, atëherë kërkoj ndjes, vazhdoni dhe pastaj marrim. Po thjesht nuk e zgjat, po vetëm kërkoj ndjes. E mora pak në mënyrë kronologjike për të qenë po. Dhe tani vite argumenti që unë dua të servir. Çështja shtrohet që ne do të shkojmë tek një raund i tretë dhe rikthehemi përsëri tek një element shumë i rëndësishëm duke njohur se çfarë specifike dhe natyrisht sa ndikuese është fjala e ndërkombëtarëve mbi palët tona politike, domethënë mbi ju. Sot zoti Fyle është shprehur në mënyrë eksplicite që në datën 7 me mbritjen e zotit Sanino në Tiranë ne e konsiderojmë të përfunduar procesin e zgjedhjes së presidentit. Të paktën çuosh dhe do të dalin të publikohet edhe në është publikuar në hapësirën virtuale sot dhe nesër besoj edhe në shtypin e printuar është e gjendshme kjo. Do të bëjë deklaratën ta gjendë për zgjedhjen e presidentit të Republikës. Një proces të përfunduar dhe para kuptonte që në agjendën e bizedimore midis nuk para kupton asgjë. Fjalët janë ashtu siç thua. Jo, ka një realitet tjetër. Zoti Zakanjor në një intervistë për Vision Plus dje tha që unë do jem kandidat në 3 raundet. Më pas nuk e di. Do më thën? Na e shpjegoni çfarë do më thën. Jo, se nuk vahet nga Zoti Zakanjori. Jo, po atë dikush ka thënë të gjithë se ai s'ka të marrë për bërë analizën e fakteve. Po gati urtit përgjigje se. Jo, nuk duhet ta ndërpres. Jo, unë nuk e zgjat, unë besoj nuk ka marr shumë kohë, po vetëm thjesht bëra një parashtrim që t'jem dhe u bazova mbi fakte të cilat janë themelore për të arsyetuar për ta përfunduar vite çështja. Në seancën e SHN-s. Unë duhet besoj që midis Zotit Rama dhe Zotit Berisha do të realizohet një takim. Sepse në të kundërt do të ripërsërisim qëndrimin e seancës së parë. Dhe ju në seancën e SHN-s do ta votoni kandidatin apo do të mbani të njëjtin qëndrim si do me regjistroni si pra raundin e parë. Është shumë e rëndësishme kjo për publikun, duhet dihet. Kur s'do parashikon një raund në suksesshëm. Vetëm një.
është me 84, nuk ka rëndësi. Është me 84 apo me 71, kushtetuta kërkon presidentin e Republikës. 71, dy raundet me 71 nuk janë kot aty. Tani për ta shpjeguar pak këtë histori. Po pra, përpytja që më s'kjo ishte, a do e kemi president me 84 vota, apo do e kemi 71 vota? Atere, duhet bësh pjesë e procesit me mirë besim, mos tysh për pazar, dhe të fillosh të kërkosh diçka e cila të takon, cila, që ti jesh pjesë e zgjedhjes. Pytja naive i në është, a është paragjykim kë? Ka dhe dy shanse. A është paragjykim kë? Nuk është paragjykim, nuk ka pun paragjykim fare. Ka akoma disa ditë deri tek raundi i dytë. Ka disa ditë deri tek raundi i dytë, ka akoma të tjera deri tek raundi i tretë. Pra kemi shumë kohë përpara. Ë? Dhe kemi kandidat sot në lojë. Partitë politike vazhdojnë konsultimet me njëra tjetrën. Me 20 firma në raundin e dytë? Është absolutisht teknikalitet, gjëja më e thjeshtë për të bërë. Jo, a do regjistrohet ta dim? Në momentin që vendoset, si procedurë është tjetër, si procedurë është teknike, po problemi është zoti Peza, e ka parashikuar këtë element kushtetuar, të gjithën e ka parashikuar pikrisht për çuar tek një gjë vetme, tek kandidati që zgjidhet presidenti i Republikës. Pra, to janë vetëm procedurë, nuk kanë rëndësi këto. Partia Socialiste, më mirë të themi zoti Rama ka akoma dy shanse që t'i kthehet rrugës. Mos ta, jo, janë dy shanset. Një është ditën e ardhme dhe tjetri është maksimumi 7 ditë më mbrapa. Ç'do të bëj zoti Rama? Zoti Rama do të pranoj, zoti Rama do të pranoj atë që keni ofruar ju, apo do të bëni një proces që mund të jeri një kandidat? Zoti Rama akoma s'ka thonë cilat janë arsyet pse ky kandidat nuk i plotson kushtet për qendrën presidenciale. Zoti Rama, atëre, një sekond. S'është produkti i konsensusit apo si pse pse zoti Rama? Gjëja më e thjeshtë për ta marrë, gjëja më e thjeshtë për të bërë, gjëja më e thjeshtë për të bërë është. Po erë, nuk është produkt, po jo, nuk është produkt. Unë nuk jam këtu. Po s'është. Kjo është sjellje prestruci kjo e Partisë Socialiste. Partia Demokratike nuk është produkt konsensusi. Sot, Partia Socialiste gjendet përpara mundësisë për t'u kthyer një procesi normal politik për të bërë atë që jam dakord me vetë. Konsensus për ju. Zoti Peza. Zoti Peza. Duhet të kuptojmë një gjë. Partia Socialiste tha, neve nuk bëmi pjesë e këtij procesi. Kjo është më rënd se të është kundër konsensusit. Pyetja është e thjeshtë dhe naive. Konsensus në këtë rast për ju do të thotë vetëm që Partia Socialiste pranoj kandidatin që keni ofruar ju? Partia Socialiste duhet pranoj njëherë të ullet dhe diskutoj për këtë emër. Po si mund të ullet kur nuk lefton njëri? I shkohet herën e parë dhe nuk pranoj. Ne kemi një mund që të e ratë ullet. Atere, nuk ka kushte, unë këtë po them, nuk ka asnjë vrejtje për këtë kandidatur. Pyetja është pra, konsensus, kë konsideroni që ata duhet pranoj të kandidatin që keni ofruar ju? Atere, vetë për jashtimi është një mënyrë të sjellurin politik, po është anomale. Prit, ta mbaroj. Kjo sjellje është absolutisht në kundërshtim me kushtetutën. U diskutua, editoriali është, po themi, udhërrëfyesi më i qartë i qendrimit të Partisë Socialiste. E mendonte procesin e zgjedhjes presidentit si një mocion mosbesimi me shumicë cilësuar. Pikrisht ajo gjë që zoti Rama, jo prit, një sekond, do t'ju them një element që është shumë i rëndësishëm. Zoti Rama ishte absolutisht i lumtur në momentin kur u ndrua kushtetuta që të hiqte atë nen që kishim sot. Editoriali i zotit Rama ishte i gabim shumë i madh politik. Po tani zoti Rama ka bërë mea culpa, në fakt pa drejt, sepse ka bërë një nga marrëveshjet më të mëdha në atë kohë kur ndryshoi kushtetutën, se i dha stabilitet vendit. I jep sot mundësinë vendit që të ketë president dhe të mos shkojnë zgjedhje pa fund, siç ishte dikur. Prandaj nuk ka pse, duke qenë një parti sistemi dhe një nga dy shtyllat kryesore, nuk mund të sjellë. Kjo është një sjellje absolutisht antisistem. Dakor. Zonja Dade? Tani ne këtu nuk kemi ardhur që të përsërisim dhe të ripërsërisim. Çfarë kemi thënë? Kjo s'do të thotë që mos mbajmë të njëjtat qëndrime, po të paktën në përzgjedhjen e fjalës të jemi pak më korrekt. E para, e dyta, nuk jemi ne këtu në këtë studio që i vëmë detyra kryetarit të opozitës. Sepse është në gjithë të drejtën e vetë opozita, jo të kërkojë mocion mosbesimi për qeverinë, por që në ditën që del në opozit, kërkon apo jo që të largoj me votë dhe të bëj zgjedhjet parakoshme dhe gjitha mundësit demokratike, mjetet demokratike, të cilat i parashë kushtetuta, por edhe praktika botërore në një shoqëri demokratike. Kështu që thënë kjo, lideri i opozitës nuk ka pse të gjykohet, nëse bën thirrje për mocion, nëse bën thirrje për protest paqësorë, nëse bën thirrje për demonstratë, nëse opozita përdor
të gjitha mjetet e veta që kanë në dispozicion. Në këtë pikë s'kam si shtoj arsyetimin zonë me procesin, peka. Lidhur me procesin, këtu s'kemi proces fare. Lidhur me paragjykimin që zotrit po na manifestojnë këtu, dhe më vjen keq që vënë shiritin edhe përsërisin njëjtat gjëra, këtu procesi nuk ka filluar, sepse procesi nuk mund të konsiderohet i kryer brenda aleatëve të majorancës. Fryma e kushtetutës kërkon konsensus, kërkon proces me opozitën dhe jo brenda majorancës. Okay. Edhe sikur ti kthehemi përsëri brenda majorancës, kemi deklarimet e Zotit Meta që edhe hapi mbrapa që ka bërë Berisha është për shkak të kërkesës dhe qëndrimit që ka mbajtur Zoti Meta dhe ripërsërit dhe përsërit që përveç faktit që opozita cilli kandidatët e vetë, kështu e kam dëgjuar Zotin Meta thotë, por vazhdimisht bën thirrje për një proces konsensual. Pra, edhe Meta vet, pra që është lideri, është aleati më i afërt i Zotit Berisha, nuk ka se si të pranojë një proces pa konsensusin e opozitës, me sa kuptoj unë. Megjithatë, do të përforcoj atë që tha Zoti Çipa dhe unë besoj fuqishëm që në fund fundit Zoti Berisha do t'i thrasë logjikës dhe nuk do ta çoj aventurën e tij deri në fund, do dëgjoj edhe sugjerimet e ndërkombëtarëve. Do të ulet të hapi procesin me opozitën. Në qovë se nuk hapet procesin me opozitën, pra negociatat me liderin e opozitës, këtu nuk ka proces. Oke, tëre, po e njës nga pika e fundit, Zoti Berisha dhe Partia Demokratike e hapen procesin me opozitën. Me njerë, në basi u mandatuan, hapen procesin. Në përmjet Zotit Patozi. Në përmjet Zotit Patozi në takim me mandat. Me mandat, nga kryesia, dhe dy ditë mrapa është bërë takimi me është bërë me brenda koalicionit, është bërë takimi me Ruçin, për kriteret, fushat, nga do të zgjedhim një kandidat konsensual. Seriozitet më të madh dhe proces më të qartë, më serioz, më konkret, nuk ka ku të vej. Ndërkohë, Zoti Ruçi, më duhet ta përsëris disa herë, vjen me katër kërkesa, ku presidenti që i katërti. Pra në vend të modaliteteve që përmendën në një muaj më parë Rama në letrën e tij, hajde të flasim mirë për modalitetet. Pra procesi është i hapur. Pra procesi ne e nisëm. E braktisi Partia Socialiste. Okay. Ta marrë të dy përfaqësuesit e majorancës sa po konfirmuan që Zoti Berisha është i gatshëm. Dhe ka një ta marrë gratë lutet Zoti Berisha. Zonja Dalë. Zoti Berisha. Un po ju them edhe një gjë tjetër. Nuk mund të ketë proces. Nuk mund të ketë proces kur njëra palë nuk do të ulet të flasë për presidentin, po do të vi të bëjë një pazar të caktuar. Dhe përderisa Rama nuk deklaron që duhet bisedoj vetëm për presidentin, nuk mund të ketë takim. Për të folur për gjëra të tjera. Ti që kusht tjetër tani? Është kusht sepse po flasim për presidentin. Tani bardhë ka dhënë kusht tjetër. Jo, jo, që ta deklaron që do të flasë vetëm për çfarë duhet takohen, për presidentin apo për gjëra të tjera? Sepse vim ke pika e nisjes emisionit dhe debatit ton. Në qoftë se do flasim për presidentin, po flasim për një proces, lutem. Po flasim për një proces që lutem. Po flasim për një proces kushtetues. Lutem edhe një herë. O zotëri, po flasim për një proces kushtetues. Ke imuj që ke letrën edhe një herë. Dhe kur erdhë për modalitetet, nuk ju pëlqyen modalitetet. Por pse i rrëzuat modalitetet? Është faksi fyles, s'ka lidhje. Po lejë faksin e fyles. Letra juaj dhe takimi. Është faksi fyles. O zotëri. Letra juaj e një muaj përpara. Barikada e madhe. Mu ta mbroj. Barikada është juaja. E Brukselit. Erdhët me tre barikada dhe e vut në listë e Brukselit. Tani ka mundsi ta mbaroj, lutem. Ka mundsi. A ka mundsi ta mbaroj zotëri? Ju po çfarë mbaroj? Si çfarë mbaroj? Lutem. Po për Zelisa, Rama ka të qartë që do të bëj takim si Parti Socialiste për presidentin. Për presidentin pra është. Jemi dakord, nëse nuk ka të tillë nuk ka takim. Publicitet rikthehem me zotin Pega sepse këtu u bë rrëmuj total. Publicitet. Jo, nëse do të thësh këtë shumë. Për minutat e fundit të debatit sotëm në lidhje me çështjen e presidentit, zoti Peka. A mund t'i vë vetëm pikë fjalës sepse u bë shumë zhurmë dhe unë Peka, t'i vë një pikë fjalës bashkë shkurt. Ju lutem. Shkurt. Fare shkurt. Po flasim për një proces të cilin ne e hapëm, nuk u bë pjesë opozita. Dhe në qoftë se do të diskutohet për presidentin, për cilin jemi mbledhur dhe këtu, një takim i mundshëm i kryetarëve apo i nënkryetarëve nuk ka rëndësi midis palëve kryesore, majorancës opozit, do të bëhet vetëm për presidentin, jo duke futur gjëra për të cilat jemi marrë vesh që në nëndorë, qoftë reforma zgjedhore, qoftë reforma parlamentare. Shu e thatë dhe që parë. Okay, atë, duke qenë se përfaqësuesit e partive politike flasim për elektoratin dhe sigurisht, jo si ju mungon sinqeriteti personal. Është si një lloj konkluzioni, se është era fundit që merrni. Jo si ju mungon sinqeriteti personal, por interesi politik nuk i lën
të jenë tërësisht të sinqertë, të paktën si gazetar duhet ta shohim situatën siç është. Do mundohem shkurt, por ka dy pal. Majoranca dhe opozita. Kam ndjen që ka tre pal këtë ditë. Jo, momentalisht duhet ta mbaroj. Majoranca është e interesuar sigurisht për ta zgjedhur presidentin, por edhe për ta marrë presidencën. Kjo nuk është sekret sepse ka thënë Sali Berisha 4 vjet rresht, niveli i parë i kryesisë PD-s. Nuk e ka fshehur. Për ta zgjedhur presidentin dhe për ta marrë presidencën. Opozita, Partia Socialiste, deri në këtë moment nuk më rezulton të jetë interesuar president për presidencën pavarësisht artikulimit publik. Është interesuar për mocionin. Për mocionin. Pra, po kërkon ta përdor presidencën për mocionin. Ta saroj deri në fund. Është interesuar për mocionin. Zoti Rama në gjykimin tim ka bërë një lojë brillante pavarësisht se fatkesisht për të nuk është i vetmi në fushën e lojës, ka dhe një politikan 20 vjeçar përballë. Zoti Rama nuk është i interesuar për presidencën. Në gjykimin tim strategjia e Partisë Socialiste është: Zoti Berisha le të marr presidencën, ne marrim metën. Atë del më e fituar. Këtë gjë e kuptoi Sali Berisha. Dhe bëri tërheqjen. Personi i marrë të dyja edhe presidencën dhe metën? Jo, nuk e besoj. Personi i cili ndodhet në momentin pak a shumë më delikat politik është ndërmjetësi dhe pika e mesit, Zoti Meta. I cili kam përshtypjen se ka shkuar me shpresën se Zoti Berisha e do me çdo kusht presidencën dhe do të ishim tek formula e parë çfarë intereson opozitës. Opozita merr Zotin Meta, Berisha merr presidencën. Okay. Këtë gjë s'mbaroi. Kjo gjë nuk mbaroi kaq sepse Zoti Berisha ka 20 vjet në politik. Nuk mbaroi këtu. Në momentin që kjo gjë nuk mbaroi këtu. 22. Po. Në momentin që kjo gjë nuk mbaroi këtu, Zoti Rama e riartikulon. Zoti Rama 6 tjera. Po si numëroi, unë numëroi. Zoti Rama e riartikulon. Zoti Rama e riartikulon, nevojën e procesit. Ditën që Zoti Rama po fitonte Metën dhe Zoti Berisha presidencën, Edi Rama kërkoi mocionin, nuk kërkoi takimin për presidentin. Pra kemi një opozitë që nuk është interesuar për presidentin dhe për emrin absolutisht, është interesuar për aleancën e re, dhe është munduar ta përdorë këtë rast dhe një majorancë e cila s'e ka fshirë kurrë që e do presidentin për vetë. Gjithë po luajnë, gjithë po mundohen të përdorin. Por që është e interesuar për ta zgjedhur presidentin. Okej. Çipa? Shikoj, mua më ka bërë përshtypje orët e fundit, po sidomos në ditën e sotme, një kapërcim protagonizmi nga Zoti Meta tek Zoti Idrizi. Nëse e ndjekim me vëmendje kronikën ditore të takimeve dhe kontakteve politike, Zoti Idrizi u takua sot me Zotin Oketa, u takua natyrisht me kandidatin për president paraqitur nga koalicioni i partive në qeverisje. Dhe këto janë lëvizje që kanë përshtypje, pasojnë edhe me lëvizje të tjera, cilat ndoshta nuk janë jashtë. Okej, me Zotin Oketa kam biseduar para emisionit dhe më ka konfirmuar që në asnjë rast, në asnjë minutë nuk kemi fol për president. Ka qenë thjesht një gjë miqësore për shkak të raporteve parlamentare prej vitesh dhe i e kërkuar nga Zoti Idrizi dje. Po në momentin që fillove emisionin, zoti Idrizi ishte në takim me zotin Rama? Po, ishte. Edhe pra atë raport emisor që të bërë, me cilin fola dhe mas qeroj, nuk po flasë për tjerët. Unë duhet them që në ditët e ardhme ne do kemi zhvillime tjera politike, që ndoshta do të kapërcejnë kandidatin Zaganjori, dhe që do të cilin një raport, jo vetëm të komunikimit në nivelin më të sipërm, që është rasti i takimit e paralajmëruar midis zotit Berisha dhe zotit Rama. Unë jam i sigur që nuk është çështja se do dalë një emër tjetër nga takimi midis zotit Berisha dhe zotit Rama, se do ishte naivitet mendoj një gjë e tillë, por ashtu si kundër duhet marrim konsiderat edhe një ambicie që kanë kandidat të vetë deklaruar për postin e presidentit. E keni fjalën për zotin Nano? Po dhe zotin Nano. Nuk e quajnë akoma të djegur? Shiko, unë duhet të jem një reporter profesionist, fakti që i kontakton çdo ditë deputet të parlamentit edhe në këto ditë që ka ikur nga vëmendja e medias edhe, do të thotë që ai ndjekur dhe ne. Zyrtarisht nuk është larguar nga ky pretendim. Pakën kjo është një gjë që lexohet thjesht. Po, por zotrin që ka kandiduar majorancë e shihni si president? Nga mënyra se si po zhvillohet. Nga kësaj lexoj dhe natyrisht me përvojën që kam unë në marrëdhënie me politikën shqiptare, them drejtën jo. Okej. Tentativat janë të fshehta për të zhvletësuar ose për të ullur figurën e Zotit Zaganjori. Unë eftoj, sfidoj këdo që të gjej diçka negative për të thënë që ky president nuk bën. Vetëm fakti që nuk është politik nuk e bën të këtillë.
fakti që Zoti Berisha, nga jo që thoshtë në fillim, do tjetë një drejtues i lartë i Partisë Demokratike dhe më pas u tërhoq, nuk është gjë tjetër vetë se është indikator shumë i fort se politikan me eksperiencë është ai për të arritur ose për të respektuar mbi gjitha marrëveshjet bërë akoma më parë. Marrëveshja është e vitit 2009 dhe respektoi pikë me pikë. Nuk është vetëm Zoti Berisha, i propozon Zoti Zakanjori, në fakt është Zoti Meta dhe janë të gjitha partitë tjera. Fakt propozimi është i PD-s apo i LSI-s? Është pjesë e një procesi e cila ka çuar atëre Partia Demokratike është tërhequr në fakt nga pozicioni fillestar. Dhe ai proces konsultimi me Salatësh në respekt asaj marrëveshje 2009 nxori Zotin Zakanjori. Tani është faza tjetër. Kemi akoma durante. Tamë ka propozuar, nuk është problemi. Nuk është më, un besoj që nuk ka rëndësi shumë të madhe. Okay. Rëndësi ka fakti që Zoti Zakanjori qëndron përtej partive politike. Okay. Dhe i plotson gjithë kushtet për marr një konsensus. Nuk don pala tjetër, un shpresoj ka akoma 2 raunde për ta ndruar, por tentativat për ta zhvlefsuar atë për të thënë që ka bërë këto ose janë pa vlerë. Është mirë mos themi, sepse mos harrojmë një gjë tjetër. Po ta keni parasysh kushtetuta thot presidenti i Republikës zgjidhet pa debat. Dhe një nga arsyet është pikrisht për të ruajtur figurën e kandidatit që eventualisht do të jetë president dhe nesër do të jetë simbol i unitetit popullit. Pavarësisht mënyrës gjyq publik. Me këtë, më fal, me këtë do të thoni që ju po errëzoni. Jo, jo, nuk po. Se debatin po zhvilloni ju, nuk po zhvillohen. Nuk besoj që askush nuk dëgjoi që unë thoja gjë të tillë. Por ajo që unë po them, në debat me palën tjetër politike. Zoti Çipa, unë nuk thash gjë të tillë. Është për procesin, nuk thash që për efekt procesit. Jo, ju është mirë që të gjithë neve. Jam shumë i vëmendshëm dhe jam korrekt me fjalën. Ju cituat kushtetutën, po, që thuhet presidenti është mirë të mos. Jo është mirë. Jo është mirë. Atëherë presidenti nuk duhet të zgjidhet pa debat. Kështu që atëherë debati po zhvillohet do të thotë që ky nuk duhet bëjmë përpjekje, sigurisht që një kandidat i cili ka të meta nuk ka pse mos ta thon gjithë. Por deri më sot nuk po gjen njerë këtë gjë. Nuk është se Partia Socialiste erdhi me një emër më të mirë se sa ky, dhe që mos ta pranojnë neve. Por akoma kushta. Si? S'ka mbaruar procesi. Po këtë po them thonë. Shpresojmë që jemi në proces. Zoti Rama ka akoma 2 shanse për të bërë të vlefshme me votat e tij mbi një propozim që është absolutisht pa tshar nga ana jonë. Dhe cila ka gjetur miratimin edhe jo vetëm të opinionit publik, po edhe eksponentëve nga krahu i majt. Unë ju citova jo më larkë se sa para gjysëmore, deklaratë bërë dje nga ish kryetari i gjykatës kushtetuese, Zoti Abdiu, i cili foli me superlativa për kandidaturën. Dhe thash gjëja më e mirë, kjo dhe propozim. Unë besoj që ka, unë besoj që për opinionin publik kjo do të thotë. Ne besoj që kemi komentuar kandidaturën, apo jo? Ftesa është, ftesa, zonja Dade, është që Partia Socialiste të vendos një herë të paktën, që të bëhet pjesë e proceseve, mos njëre ato barikadat, të futet në loj, të futet në shpi, mos qëndroj jashtë, se jashtë më ftot. Në cilë shpi, në shpi në Saliut? Dhe mos të flasë në kushtetut. Në shpi në Saliut, ja u kemi lënë juve. Kushtetuta është ajo që atje që në ambulon gjithë. Të futet në kushtetut dhe të zgjedhim presidentin. Të zgjedhim presidentin dhe mos përdorim zgjedhjen e presidentit si nevojë për të votuar një mocion, jo mocion, një rezolutë me shumë pika, apo për të rëzuar qeverinë. Ka kohë mbrapa ta tentoni regjimin e qeverisë. Praktikat e imponimit të zgjedhim presidentin. Tani nuk ju imponohet askush. Atëherë për ta kuptuar. Nëse janë konkluzionet personale, dikur votimi me shumicë cilësuar. E keni pa debat këtë pjesë. Dikur votimi me shumicë cilësuar çon te drejtimi imponimit. Sot nuk ka imponim. Ose bësh pjesë në një nga 3 raundet e para, ose gjithsesi do të zgjidhet një president. Tani, bëni pjesë e kësaj, bëni pjesë e historisë. Unë mendoj që Sali Berisha ka filluar mbrapa për procesin. Ai e filloi nga pika 4 e nenit, duke sjell një president që donte 71 vota. Pra që në fillim, që para se të zgjidhte, para se të takonte edhe Metën. Dhe të gjithë tërheqje po e bën si pasojë një presioni shumë të madh ndërkombëtar, si nuk ka qenë asnjëherë tjetër, dhe presioni politik brendshëm, ëh, sepse po shef që po i luajnë elitat të brendshme, po. Dhe unë mendoj që këtë tërheqje do të vazhdojë akoma. Dhe nga pika 5 se ka lexuar mbrapsh në një kushtetues, se thua që unë do president, pra 22 javë përpara fillimit të procesit, thua që presidenti do jetë nga kryesia e Partisë Demokratike, do të thotë që ta lexosh mbrapsh, ta fillosh nga pika 5 atë nenin e kushtetues, jo nga 35-a. Dhe këtë heci mbrapsh për sprapti, unë mendoj që ai do vazhdoj këtë heci mbrapsh. Dhe do të rriqet, unë mendoj që raundin e tretë
e treta e art do jetë e treta e tret pesave. Mendoj unë dhe uroj të jetë kështu, sepse përndryshe do jetë shumë keq për Shqipërinë. Përndryshe çfarë? Për Shqipërinë do rrezikohet statusi. Mendoni do rrezikohet statusi se nuk do të zgjidhet ashtu siç thoni juve? Jo, ashtu siç e thot kushtetuta jone. Mendimi është ashtu siç e thot kushtetuta. Pra, po thoj se siç e thot kushtetuta, po erdhi thotë që edhe po u zgjodh me 71 nuk rrezikohemi. Unë mendoj që po. Ky është mendimi. Por pikërisht jeni pjesë e një arritje politike dhe historike. Kjo është se ç'ka problemi? Kjo është ftesa. Po ky është mendimi im, mos tismin po nuk po ju sjellim një figurë politike. E lexoj pas prapë Sibirisë kur ka deri sot 20 vjet, 30 vjet shërbëtor i shtetit ka qenë. Fal pra, ai lexoj pas prapë kur një javë përpara për fillim procesi tha do jetë në kryesia e partisë demokratike. Po ti ishte lexoj pas prapë sot do të lexoj pas 71 nuk i shifte fare 35 ai. Zoti Çuçi, noshta e kuptoni gabim kush është mbrapsht. Sot jemi në proces. Procesi ka konsumuar një pjesë të mirë të vetës. Janë dy shanse që ne ofron kushtetuta, dy mundësi për ta zgjedhur me konsensus përtej majorancës thjesht. Duhet i shohim si mundësi. Nuk mund t'i shohim asnjëherë si një detyrim i cili nuk ka fatalitetin e shkuarjes në zgjedhje. Është një mundësi ku detyrimin për t'u bërë pjesë më tepër e ka opozita. Ndër aq më tepër kur majoranca e ka dhënë ofertën e saj, duke përcaktuar fillimisht kritere mbi të cilën synon ta zgjedhim të president përtepra majorancës, nuk ka marrë përgjigje, nuk është pranuar nga opozita të bëhet pjesë e këtij procesi. Ka avancuar majoranca me një kandidat që i përmbush këto kritere, pra vjen nga përvojë diplomatike, vjen nga përvojë gjyqësori, dy fushat më të rëndësishme që operon presidenti në funksionet, natyrisht dhe akademik, do të thonë me një përvojë të gjatë. Njëri i pa pozicionuar politikisht, njëri që ka dhënë prova integriteti si zyrtar i këtij shteti dhe unë kujtoj që në këtë detyrë me votat e Partisë Socialiste. Në këtë detyrë është zgjedhur me unanimitet nga të dy. 2002-shin me votat 2003-shin, me votat e 2002-shin. Propozimi i palës tjetër do ishte propozim i presidentit të ishte president, lutem. Ka rëndësi këto fare. I votuar me unanimitet propozimi i zotit Mojsiu, presidenti asaj kohe, në detyrën e tij ka pasur rastin paktën në periudhën që ne jemi në qeveri. Të përballet me ankime kundër kësaj qeverie, okay. Në të paktën 4-5 raste e ka rrëzuar këtë qeveri. Ju jeni dakord me Erdin që si me 71, si me 84 vota nuk prish punë për marrjen e statusit presidentit? Fikse kjo do vije. Do thënë, është një mundësi që ne e pushtetuta, është një nevojë e situatës dhe sensibiliteteve politike të sotme. Por ne në asnjë rast nuk do mbetemi dot viktimë të një ideologjie bllokuese. Ideologjia bllokuese e Partisë Socialiste gëzon që të krijoj një alibi sa më të madhe për të justifikuar veten në qofë se ne nuk do të marim statusin e vendit kandidat. E ka bërë këtë duke blokuar, duke mos marrë pjesë në parlament, duke blokuar çdo lloj mundësie votimesh, sot, në këtë moment, shfrytëzon këtë oportunitet të jap apo jo konsentin për një president me shumicë më të gjerë se sa majoranca, me shpresën se duke mos e dhënë këtë, dhe ky është gëzimi i palës tjetër, me shpresën që duke mos e dhënë këtë, ne do të humbim statusin. Jam i bindur që kjo çfarë po ndodh sot, ky proces është transparent për të gjithë, shqiptarët e kanë të qartë dhe ndërkombëtarët e kanë të qartë që ajo çfarë po ndodh është, pra nuk ka rrezikon. Ka një ftesë për proces dhe ka një palë që nuk do të marrë pjesë në proces. Gjys fjalie. Jo, u sqaruar. Zonja Dade dhe tani me të drejtën me këto që dëgjova së fundmi është një e kemi bërë këtë diskutim rrogos fare. Pse? Sepse logjika shumë infantile do të thoja, për të mos përdorur një terminologji tjetër, që ne i bëjmë qëllimisht këto që Shqipëria të mos marrë statusin dhe haron zotria që marrja e statusit i intereson opozitës, e cila duke ardhur në pushtet do ta ketë një pjesë të angazhimeve të përmbushura dhe shpikrisht për këtë arsye që opozita ka bërë gjithë kontributin e vet. Edhe për reformën zgjedhore dhe për reformën parlamentare, edhe për votimin e ligjeve me 3/5, edhe për avokatin e popullit dhe praktikisht po të shikosh në 12 pikat e opinionit, opozita i ka përmbushur të gjitha detyrat e vetë. Zonja Dade, një pytje, pytje shkurt dhe përgjigje shkurt. Ka dy shanse. Me 71 vota, e marim statusin e vendin kandidat nëse zgjidhet presidenti? Nuk është problemi e marim apo se marim statusin. Klasa politike manifeston papjekuri totale për të zhbllokuar situata kaq serioze dhe madhore siç është zgjedhja e presidentit të vendit. Madje bie ndesh me sugjerimet e partnerëve ndërkombëtar që presidenti duhet të jetë konsensual. Pra ne mbetemi në klasë për mënyrën se si komportohemi me njëri tjetrin, majoranca dhe opozita, për mënyrën se sa me maturi i zgjidhim
çështjet madhore, për atë çka presin qytetarët, për atë çka presin partnerët. Dhe praktikisht dy shanset i ka majoranca. Unë shpresoj fuqishëm, duke marrë në konsiderat edhe dy vlerësimet e kolegëve të majorancës, që patjetër uroj dhe besoj që të hapet procesi, sepse ne besojmë që procesi nuk është hapur, për arsye se kanë bërë një monolog brenda majorancës dhe nuk ka proces me opozitën. Unë uroj që në këtë weekend të kemi hapjen e një procesi dhe pastaj padyshim në raundin e tretë shpresoj që është edhe kufiri i fundit, ne t'i japim shqiptarëve një president konsensual pa hyrë në diskutime për kandidatin e majorancës, sepse nuk dua të bie në kurthin e kolegëve që sigurisht duke pasur kandidatin e tyre pa dyshim që do flasim me superlativa, po kjo nuk do të thotë që opozita së bashku edhe me forcat të tjera mund prodhoj një kandidat i cili tjetë konkurus bashkë me kandidatin e majorancës. Problemi është që duhet kemi një proces për të arritur tek diskutimi për kandidatët për president. Porta që Partia Socialiste futet në brenda procesit është e hapur, po të shkruash në Twitter nga celulari mund të përplasësh me murin. Një. E dyta, në 2008-ën zoti Rama e dinte shumë mirë që presidenti zgjidhet me këtë formulë ose me konsensus 84 vota së paku ose me 71, ishte shumë i kënaqur me këtë. Së treti, një vit para zgjedhjeve zoti Rama do ta ketë shumë vështirë që t'i japi një provë elektoratit ti dhe të thotë që i bashkova votën, i duhet vetëm blokim. Po nuk është diskutim rrogos. Ky është diskutim shumë ditës. Natë mirë.